Përshëndetje të gjithëve, ky është ditari i pasdites në dysje. Ne do të jemi së bashku për gjatë orëve në vazhdim. Unë jam Bruna Çifliku. Asnjë dënuar nga SPAK që ka fituar liri nuk është zyrtar i lartë dhe as simbol korrupsioni. Deklarata u bë nga ministri i drejtësisë Ulci Manja në një interpelancë me Keleda Libeja. Ky i fundit akuzoi socialistët dhe demokratët e rithemelimit për bashkëpunim mafioz kundër drejtësisë dhe në fund akuzat i lan vendin batutave. Ministri i Drejtësisë Ulci Manja u rikthye në kuvend për amnistinë penale, por kësaj herë për të sqaruar çfarë ka ndodhur me të dënuarit nga gjykata e posaçme. Në përballjen me ish-ministrin e Drejtësisë, demokratin Keleda Libejaj, Manja pranoi tetë liruar, por me kushtetutë në dorë zotuese nuk bëhet fjalë për zyrtar të lartë. Ata që kanë përfituar nga amnistia me ulje dënimi dhe që janë dënuar nga GJKK-ja, janë vetëm 8. Dhe asnjëri prej tyre nuk është simbol i korrupsionit të Republikën e Shqipërisë. Pas këtij pohimi, Lulzim Basha dhe i besuar i tij Keleda Libejaj pretenduan se i qorrën maskën atij që e kanë cilësuar pazar politik kundër SPAK, mes PS-s dhe PD-s së rithemelimit, kundër ju doli ministri. Pas ke liruar pra, 8, 18, 26, 116 deputet sa t'jeni, këta e keni peshqesh dhe kjo ishte produkti i bashkimit tuaj të madh një muaj më parë. Shpirtëzije, shpirtëlig. Ju jeni mashtrus. Tjetër gjë thoni, tjetër gjë bëni. Nuk kam mashtruar askënd. Ne bëni me gazin, se se keni me ne. Pse opozita tjetër bashkoi votat me ne? Ministri i Drejtësisë është i bindur se Lulzim Basha nuk meriton të jetë i zgjedhur deputet dhe i rënditi tre çështje për të cilat një dashnor i luftës antikorrupsion duhet të jap llogari tek drejtësia. Shkoi SPAK, edhe të kërkoi thotë, e dashur drejtësia re në Shqipëri, unë vijem dispozicion që të hetohem për rrugën e kombit sepse i kam shpëtuar me raport mjeku. Kam një çështje të lobimit rus që e ka pushu për uria Tiranës, po du të hetoni ju. 21 janari është krim shtetror i pahetuar. Por Basha ka avokat, ishte Alibeja që i tregoi Manjes se ku duhet të ishte nëse do të funksionon të drejtësia. Ti do ishte të 313-a, marmën do se 184 dibërës. Ore, unë kam qënë gati dhe jam gati, tia je gati për ato që fola unë që kem të dy bashka tje. Manja nuk ishte ardhur i armatosur vetëm me argumenta, emra apo nene të kodit dhe kushtetutës. Replikat i solën edhe rasin e shkëmbimit të batutave. Ore, ti je i paknaqur dhe me vetën, si njeri. Ti kur su knaqë kur të bëni Berisha ministër drejtësie, s'ke për të knaqë këtë dynja. Dërsa ti, kujdes për bojën. Herë tjetër nëzi pak ma shumë. Të gjelën leshtë të mingoj. Ty, edhe ati që mungon sot. Mu më dhimë sot vetja, sepse ty të shtohën flokot më mbijen. Edhe kam halin tim, s'kam halin ton. Dhe teksa ende debatohet për ato që la pas amnistia që erdi nga bashkimi i votave, një sfid edhe më e fort të shhedur nga qeveria Rama në kuvendin e Shqipërisë për opozitën. A do të ketë bashkëpunim prej saj për super komisionin antikorupcion dhe prekjen e reformës në drejtësi? Opozita shfrytëzoi diskutimet në kuvend për marrëveshjen me KHV në Gjermane për të sulmuar kryebashkiakun Erjon Veliaj. Demokratët shkuan më tej me akuzat për inceneratorin e Tiranës, ku sipas tyre pasti ka edhe iranian dhe rus. Socialistët i dolën në mbrojtje, ku Fatmir Xhafaj u kujtoi prezumimin e pafajsisë dhe kërkoi që të mos i bëhet gjyq publik bashkisë. Gjermanët po japin përmes KFV-s, Bashkisë së Tiranës, një kredi prej 50 milionë euro për transportin e gjelbër, por më parë duhej vota jeshile parlamentit. Zakonisht atë nuk e kursen as opozita, por ky nuk ishte rasti. Demokratët e shfrytëzojnë foltoren për të sulmuar kryebashkiakun Erjon Veliaj. Transporti i gjelbër të Tiranës, me thënë drejtën, të kapë qeshmja. Nuk ka shkojmë më tej në akuzat për inceneratorin e Tiranës, pas të cilit sipas tij ka iranian dhe rus. Seancën tjetër do t'ju paraqesim edhe skapit tuaj të partisë, por dhe ju dhe qytetarëve edhe përfshirjen ruse në kompaninë e inceneratorit Tiranës, por edhe të Lali Vjesit, me emra, me data, me kontrata. Është momenti për të marrë teren socialistët. I pari në mbrojtje për kryebashkiakun, doli Toni Gogu. Dole dhe e lexove fjalimin e kolegut Berisha, na mungon shumaj. Nuk na e sjell dot flamur. Na merr malli, është e vërtet, po ti nuk na e sjell dot. Mos u merr me Erjonin. Erjoni ka punët e veta, ka gjithë udhtimin e vet, ka udhtimin e vet. Ti
Shko përgjigju kryetarit të grupit, këtë bëjti. Mediokër je kur flet në emër Zotit dhe mbron djalin. Të gjithë ata që kanë punuar bashkë çohen dhe mbrojnë. Ai dutrin sepse e din që baba ju lutem. Fatmir Xhafaj kërkoi që debati të kthehet në shinat e procedurës parlamentare, të diskutimit të marrëveshjes si vlen kryeqytetit, ndërsa si jurist u kujtoi opozitarëve parimin e prezumimit të pafajësisë për drejtorët e bashkisë, ndërsa deklaroi mbështetjen për kryetarin Erjon Veliaj. Po unë besoj vetë bashkia e Tiranës, te kryetari i saj, te ekipi drejtues i bashkisë dhe mbi të gjitha të specialistët dhe punonjësit e saj, fal të cilëve. Kjo Tiranë është shumë e mirë dhe më zhvilluar se ç'ishte para disa vitesh. Sa është numri? Teksa deklaroi votën kundër për marrëveshjen e kredis 50 milionë eurose. Kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmen Bardhi argumentin e mbështetit tek fati i fondeve për inceneratorët. Ndryshe nga ju që keni besim tek ajdutët si administrator, ne kemi besim që paratë e shtetarëve shqiptar do duhet shkojnë për shërbime ndaj tyre. Vlera e kësaj kredie që i vihet në dispozicion Bashkisë Tiranës drejtuar nga Erjon Veliaj është eksaktësisht e barabartë me vlerën që deri në këtë moment Prokuroria e Posaçme ka konstatuar që janë vjedhur nga inceneratori i Tiranës. Lumit akuzave ju kundërvoi një pyetje nga socialisti tjetër Erjon Braçe, pyetje që mbeti pa përgjigje. Po pyes. Ku ti kanë marrë vllajin? O vlla. Kemi vlla si e vlla. Në Gjermani, muajnë parë për trafik drogë. Lulzim Basha deklaroi se rezoluta e socialistëve është për të duar trokitur, por gjysma autorve të saj tha i janë në SPAK. A i kërkon që të mere në shqyrtim nisma dhe tyre për vetingu në politik, kërkesat e SPAK dhe reformës gjedhore. Gazetarët e pyetën nëse është ftes për një marveshje me Ramën, dishtë një reagimin e ti. A mund të ketë një 17 maj të dytë me qënë se emin maj dhe 7 vjetë pas marveshjes tuaj me Zonë Ramën? Ndryshe nga hëna, djeli, toka dhe kalendarët e tjerë, politika duhet të ndjekë kalendarën e interesit publik. Dhe interesit publik kërkon që këto 11 vjetë të rënda për Shqipërinë dhe Shqiptarët, ku vendi pothuajse është përgjysmuar për shkak të korrupsionit të kësaj qeverie, t'i përgjigjemi jo me akte formale, aq më pak me akte paraelektorale, apo elektorale, sepse në shtator ne të gjithë do jemi fushat. Partia Socialiste ka filluar që tani fushatën duke shkelur një nga parimet themelore europiane, duke rekrutuar anëtar të administratës në Partinë Socialiste. Prandaj them, fjalët dhe veprat ndahen si shapi me sheqerin. Fjalët, po dëgjosh fjalët e para dy ditëve, po të lexosh rezolutën, sigurisht të vjen të çosh në këmbë dhe të duar tërkasësh, po të shikosh që autorët e këtyre janë njëkohësisht gjysma tyre në SPAK apo në burg për korrupsion dhe gjysma tjetër të akuzuar për afera të mëshme korruptive, e kupton që këtu nuk është interesi i qytetarëve. Nëse merret parasysh interesi i qytetarëve, atëherë ftesa ime qëndron, aktet nuk janë në erë, nuk janë jo transparente, nuk janë komisione të stisura për të sabotuar komisione siç ishte komisioni i reformës zgjedhore, po janë propozime ligjore në kuvendin e Shqipërisë. Vetingu politikanëve, heqja e imunitetit, amendamentet për SPAK-un, vota e diasporës, listat e hapura, votimi elektronik dhe Shqipëria një zonë elektronike. Partia Demokratike do të ketë anëtar në këtë komision të posaçëm parlamentar? Këti parlamenti nuk i mungojnë komisionet, kësaj qeverie nuk i mungojnë instrumentat, i mungon vullneti politik. Për 11 vite, këta kanë treguar që jo vetëm s'kanë vullnet politik për luftuar korrupsionin, por kanë qenë burimi i korrupsionit më të madh në 34 vite. Kryebashkiaku Veliaj shfrytëzoi takimin me socialistët e Tiranës për të folur edhe për raportin me SPAK pas pyetjes të javën e kaluar për inceneratorin e Tiranës. Ai tha se i beson drejtësisë, ndërsa foli edhe për një aftësi, siç tha ai, socialistët e kanë dhe që ka të bëjë me vetëshërimin. Në lagjën 13. Ata në fakt pataksen nga mënyra se si ne i shohim shtetin. Ata shtetin e shohin për ta shqyrë. Ndërkohë që ne themi shteti ka disa struktura që bëjnë punë, ka dhe disa struktura që kontrollojnë punën e atyre që punojnë, që i bëjnë këtë punë. E nëse ka një anomali, është më së normali që si çdo organizëm do duhet të adresojë ato anomali. Ata habiten që ne shkojmë SPAK, ata habiten që ne duhet të trokasim drejtësinë, ata habiten që ne nuk i fshehim njerëzit në bodrum, siç ndodhte 20 janari 3 ditë
kyçur në Bodrum, duke i quajtur Lavire Bulevardi, prokurorin. Ata habiten që parlamenti ynë e voton reformën drejtësi, madje voton buxhetin, madje voton të gjithë logjistikën e nevojshme për reformën drejtësi. Ata habiten se si ne kemi një aftësi vetkuruse, reflektuese, vetëshëruese për të përfaqësuar në mënyrë të dinjitetshme ato që është në fakt realiteti i Shqipërisë. Askush, edhe për antarët e rinj që ndoshta kanë për herë të parë dëgjojnë këtë bisedë politike sepse sa janë ndarësuar, do duhet të kuptojnë që nuk kanë ardhur në një familje perfekte. E askush prej nesh nuk do të thotë që jemi familje perfekte. Kemi edhe ne korrigjimet tona për të bërë, mësimet tona për të nxjerrë, reflektimet tona për të pasur, por jemi ende sot familja më e madhe, më patriotike, më shtetformuese dhe qytet ndryshuese që ka Republika e Shqipërisë. Gjykata e posaçme apelit regjistroi ankimin e Alfred Belerit kundër dënimit me 2 vite e burg dhe në 5 mars në shkallën e parë që e fajsoi atë për korrupsion në zgjedhje. Çështja ndaj kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës, por të pamandatuar, do të shqyrtohet nga një kolegj penal i apelit i përbërë nga gjyqtarja Daniela Shirka, si kryesuese, dhe Dimitër Lara dhe Iliriana Udashi, antarë. Në gjykatën apelit posaçëm, Beleri kërkon prishjen e vendimit të dënimit dhe deklarimin e tij të pafajshëm, pretendim që e ka mbajtur në vimësi që nga arrestimi i tij 12 majin e vitit të shkuar. Vendimi i gjykatës së posaçme është ankimuar në apel edhe nga bashkëpandeuri i Belerit, Pandeli Kokaveshi, i cili u dënua me të njëjtën akuzë me 3 vjet shërbim prove. Kryeministri Edi Rama do të zhvilloj një vizit ditën e shtunë në 12 maj në Athinë, një takime të gjithë bashkadetarët të cilët jetojnë dhe punojnë në Greqi. Unë do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë për më shumë detaj, më shumë informacion lidhur me këtë takim të pritshëm të zotit Rama me gazetarin Shpërtim Zinxhiria. Zoti Zinxhiria, përshëndetje. Përshëndetje nga Athina. Po, ditën e diel, vetëm për saktësim, sepse e thash të shtunën. Zoti Zinxhiria, është gjithçka gati për këtë takim të kryeministrit Edi Rama me gjithë emigrantët shqiptar? Nga informacionet që kam, është vendosur vendi i takimit ku do të bëjë kryeministri shqiptar me emigrantët tanë këtu në Athinë më 12 maj. Në fillim mediat greke dhanë një informacion që do bëshë një stadium futbolli të bashkisë e Kalaciu, më pas një informacion tjetër që na vjen nga Partia Socialiste në Shqipëri, do të bëhet në stadiumin Olimpik të Lorave në Dorë, një stadium i madh me rreth 5000 vende. Pra bëhet në atë vend që ka dashur kryeministri shqiptar të ketë sa më shumë pjesëmarrës. Pra është një ditë feste, pra 12 maj duhet një ditë feste. Nuk shumë mendoj. Përse ditë feste? Pse shihni të tillë? Sepse do ketë këngë. Në orë një, të filloj në orë 11 me këngë dhe me muzikë, dhe në orë 12 të marrë fjallën kryeministri shqiptar. Kjo bëhet në prag të paraqitjes strategjike të Shqipërisë 2030. Prandaj u thashë pak më parë, që është një ditë feste për ne emigrantët shqiptar. Është këmbullja e kryeministrit shqiptar, i cili nuk u të rroq, për të bërë takimin me emigrantët. Edhe pse opozita në Greqi e bashkuar si asnjëherë tjetër, së bashku me media vendase, ishin në kundërshtim që të bëhet ky takim. Por duhet të theksojmë që në fillim, kryeministri shqiptar, kur nxori njoftimin, doli me një video mesazhi miqësie. Kundërshtimi ardhjes së kryeministrit shqiptar, i cili ka me kushtetut të shkojë të takojë emigrantët për të parë, për të mbrojtur drejtat e tyre. Ndalimi nga në Greqisë, Greqia nuk e nderon as pak kjo gjë. Kush ishte kundër vizitës e Edi Ramës në Greqi? Shiko, ishte gjithë opozita. Dje foli kryeministri grek, i cili nga ati theksoj në intervjist për një kanal televiziv, i cili theksoj, ne nuk e ndalojmë kryeministri në Rama, po asë nuk e ndimojmë. Po mi të gjitha, a i ka të drejt të bëj të takim. Pra, kryeministri Çavdhel, ka të drejt të bëj takimin. Por ne nuk e ndalojmë, po nuk e ndimojmë. Zotin Zinxhiria, pra, opozita
ishte kundër ardhjes së zotit Rama në Greqi, pra kësaj vizite, dhe I ka kërkuar kryeministrit grek që të ndryhyjë për ta ndaluar le të themi zhvillimin e kësaj vizite, këtij takimi. Opozita ka dalë nëpërmjet zëdhënësve të tyre duke folur nëpërmjet greke, më kuptosh këtë? Mhm. Kjo ishte. Kjo. Po ajo që duhet të them, ndalimi I kryeministrit shqiptar nuk e nderon Greqinë. Unë kam qenë zëdhënës I PS-s vite më përpara këtu në Greqi. Ka qenë opozita, ka qenë PASOK-u, që neve na lejonte, na jepte zyrat e veta që ne të bënim drejt e degës sonë në Greqi. Po arritëm sot që të ndalosh kryeministrit shqiptar një takim me emigrantët është absurde. Pra nuk e nderon Greqinë. Zoti Zinxhiria, that pak më herët që është një fest, pra në 12 maj, vizita e kryeministrit Edi Rama aty perceptohet si një fest. Në këndvështrimin tuaj, çfarë festohet? Pra ju e shihni, ose më sakt, pyetjen ta formuloj të tillë, ju e shihni si fest sepse Edi Rama ja doli ta zhvilloj këtë vizit në Greqi me gjithë kundërshtimin e palës greke, konkretisht të opozitës, apo sepse ju, e kanë fjallën ju si gazetar, emigrantët shqiptar atje, prisni diçka konkrete nga Edi Rama. E kanë fjallën këtu konkrete, ndoshta një zgjidhje të problemeve që mund të kenë emigrantët shqiptar, që qeveria shqiptare të mund të japë një dorë, një ndim, ajsa I lejojë qeverisë shqiptare në territorin grek. Kur pa më parë thashë shfest, është një fest, sepse emigracioni shqiptar në Greqi nuk është I viteve 1990. Turizmi në Shqipëri po shpërthen. Më kuptoni? Turizmi në Shqipëri po përthen. Emigrantët shqiptar janë pararoja e klasës punëtore në Greqi. Kuto? Po, kuptoj, kuto, jemi pararoj në Greqi. Më kupto, për jo. Dhe kur them është një fest, e ndjej që është një fest. Nuk ka të bëj me nacionalizëm, nuk ka të bëj me asnjë që do filloj me këngë, do flasë kryeministri për ne është një fest. Çfarë presin shqiptarët nga kryeministri Rama, zoti Zinxhiria, në këtë vizit? Për shumë unë personalisht pres që ne të votojnë. Është vota me gjithë. Që ne të votojnë. Kërkesa kryesore për mua është që ne të votojnë. Pra, vota është e drejtë e shoqëtarit qytetarit. Më kupton? Jemi në 2024. Ndo se jemi vetëm I vënd që nuk votojnë imigrantët. Pra unë të I thoshtë të kryeministit të në lejoje që ne të votojnë. Teknologjia ka ecë për para dhe të kryon kushte për të votuar. Do mendoni se dhe emigrantët në këtë takim do t'ja bëjnë të ditur, do t'ja thonë drejt për drejt kryeministrit të Rama, pra, ju flisni dhe si gazetar, zoti Zinxhiria, e kuptoni shumë mirë situatën, e keni parë këtë si një nevoj, e shprehin emigrantët shqiptarë që jetojnë në Greqi, dëshirën për të votuar? Një gjonë të ashtë, këtu janë bishtati shoqata shqiptare në Greqi, kote fundit kriua dhe diaspora shqiptare, si një ma e lartë, si një klasë ma e lartë, diaspora shqiptare, dhe të ashtë në dore kanë ata. Më përëdhën time, po tisha pjesmarë, dhe I thosha kryeministri shqiptar që përse ju në ndalojnë të votojmë, përse ju në ndalojnë të votojmë, kur e kemi me drejtë kushtetute, më kupton? Po të thosha, kanë arë kartë ku atë votojnë imigrantët. është gjuna. Si është për cilë në mediat greke kjo vizit e kryeministrit Rama? Si po e për cilë? Ata lidhin me qëshin Beleri, më kuptosh këtimin? E lidhin dhe më dhënë që kryeministri shqiptar ka zgjedhur 12 maj që për koincidencë, përshkon me arrestimin e zotit Beleri. Unë bëj një pyetje, në qëse kryeministri shqiptar do të kështë filluar vizitën e ti në Itali, Angli, dhe pasaj në Greqi, do kishtë ndo një kundërshtim? Besoj se jo. Në kupto? Ndërsa, 12 maj, këta e kanë marë për tes, qeveria kanë marë për tes, që përkon me ditën e arrestimit të Beljerit. Unë që shikoj, në kupto? Shihet si një loj provokimi? Provokim është. Si mbas tyre është një shtim provokimi. Pasaj mediat greke këtu, nuk thonë,
nuk thon për shembull që nuk është vetëm Beleri arrestuar, por ka edhe kryesar të bashkisë arrestuar. Pra, Shqipëria po bën një reformë drejtësi. Më kupton? Po i vëm piketën. Kryebashkiaku i Maras është në burg. Pra nuk paraqes realitetin që Shqipëria po bën një reformë drejtësi. Krahas Belerit janë 10-12 kryesar bashkie të tjerë. Pra ka zëvendës ministra, ka politikan që ka shkuar në burg, më kuptosh vetëm? Më kuptoj, pra nuk është çështje etnike. E nisi me nacionalizëm, do të duket lloj nga media, nga opozita. Është ajo që do thash, unë nuk e prisa këtë që do të tillë nga Greqia. Pasi këtu është vendi ku rin demokracia, më kuptosh vetëm? Pra ndaloshi kryeministri që ka 600 mijë shqiptarë këtu për një tumbim në një stadium me shtetësit e vet. Na si fund të botës nuk bëjnë të gjera, më kupton, për të ndalojt të ndodhin Greqi në kapisë atur. Imagino, para 10 vitesh në ekshin zyra të përshin neve mbledhjit e pësës këtu, ta shi në ndalojt të pëse i dikë rëmisë qiptarë, pra një diska në apë dha. Kush e ndalojnë? Ju ndalojnë juve? Kush? Jo neve. E kështë dhe në ndalojnë neve si Shqipëri, e kupton? Dakor, e kuptova. Zoti Zinxhiria, pritet pjesëmarrje e gjerë në këtë takim e madhe e emigrantëve shqiptar? Ma e sa di po, sa du me të plot. Është saktuar vendi, në fillim mediat greke bën fjalë për një stadium futbolli në bashkinë e Galaciut. Pasaj nga PS, si se kësë më parë, bën fjalë për një stadium olimpik, Florën e Dorë, që është 5.000 vendosh. Dhe pra shikot, në është bën një organizimi për sosën, që do ketë pjesëmarrje si asnjëherë tjetër. Jo garantoj këtë gjë. Më kuptosh vetëm? Të gjë garantoj. E kuptoj. Fakti që u vendos pak me vonesë, le të themi, vendi këtij takimi, lidhet me pengesat nga ana e palës Helene për vizitën e Zotit Rama apo thjesht ishte çështje koordinimi me gjetjen e një vendi të sa më të madh, le të themi, që të mund të marrin pjesë sa më shumë shqiptarë. Shikon, kam që një nga organizatorët të fillim pra 10-12 vjetës, më kupton? Shkoshin një stadium Larën e Dorë, e kërkonin, do t'i kryeministri shqiptar, bëshin pagesën për bukurinë. Këtë rrallë, nga informacionet që ka, shkuan dje par dje për të zonë ambjetet të tjera, sa me një vesh që do t'i kryeministri shqiptar, e pezullonin, në anullonin, këtë që. Ka ndryshuar atmosfera, nuk është si dikur, nuk shihet si dikur. Lidhet kjo me çështjen Beleri, zoti Zinxhiria? Të flasim atë që është, ose atë që ndiej unë këtu për shkakun, shikoj që marrdhënia e Shqipëri-Greqi sapo vjen po ftohen, më kuptosh fillimin. Ne kemi 17-18 parë një kryeminist shqiptar në rrugë zyrtare. Sa pret mamë, kupto apo jo? Po marr këto vizita private janë. Mirë apo? Por s'ke një vizitë zyrtare me një vend fqinj 18 vjet, nga 2007, 17, 2006, 18 vjet do burr. Nuk ka një, e kemi theksuar edhe të tjera. Nuk ka një kryeminist shqiptar në rrugë zyrtare, më kupton? Kjo gjë nuk më shqetëson mua këtë rreth takimi që bëre në ullin e kësaj. Unë do shqetësohesha nëse kryeminist shqiptar kërkon një takim zyrtar me qeverinë greke dhe anullon qeverinë greke ose kundërshton, a do shqetësohet mua, më kupton? Po ky takim i Sarajevit nuk më shqetëson ai shumë. Është një takim privat, më kupton? Është takim privat. Edhe të tjera Rama ka ardhur për takim privat e si ka kundërshtuar njëri. Po këtë rasti duket është çështja Beleri, një arsye për këta është shumë e fortë, kuptosh fitimin që na sotin këtë gratë. Unë nuk e prisa. Në të me sinqeritet, nuk e prisa këtë gjë nga Greqia. Kam 34 vjetë, nuk e prisa. E mi gjithë ato takimi do të zhvillohet. Takimi do të zhvillohet. Kjo është rëzë. E da shikoni, do jetë me të vërtet një fest. Dretë një fest. E do ketë mesajë shumë të bukura. Edhe diçka e fundit, përveç mesazheve të bukura që mund të përcjell kryeministri Edi Rama, a do ketë qytetarë shqiptar emigrantë të cilët do flasin për të shpalosur ndonjë kërkesë, ndonjë problem, ndonjë hall, ndonjë shqetësim që ata mund t'ia thonë drejt për drejt kryeministrit Edi Rama? Shiko, sot është e njëjtë. Deri të dielën janë 3-4 ditë. Më kupton, tematika akoma nuk vjen, sepse sot u mor vendimi për do bëjt apo s'do bëjt, më kupta shëtimit. Tematika, nuk kam informacion për tematikën, kush do flasë, kush është to. Po them që do të diskutojmë, sepse ta që janë në mënyrë emigracioni që organizuar, më kupta që mund të shprej mendimet e të tyre në përmjet të pajësusit që ka.
Sociale. E me gjitha të, a duan shqiptarët, sepse është gjithmonë kjo shpreja, zoti Zinxhiria, dhe unë kam jetuar në Greqi dhe e di shumë mirë. Pra, është një perceptimi përgjithshëm që ne nuk kemi shtet. Ndodhin këto gjëra, ndodhin incidente për shumë, ose ka ndodhur, dhe gjithmonë perceptimi pari shqiptarëve, kudo ku janë, ndodhin sepse ne nuk kemi shtet. Ju, nga takimit që keni vazhdimisht me shqiptar aty, a duan ata, pavarësisht se mund të mos u jepet e drejta për të pyetur, për të folur, për të shprehur, a duan realisht shqiptarët të flasin me kryeministrin Rama që t'ia shprehin atij shqetësimet që mund të kenë? Patyshim, një nga ata jam dhe unë që them që s'ka shtet. Nga ata jam unë që them s'kam shtet, sepse unë kam trajtuar temat e doktor Shotiri, pasaj edhe nga kuriositeti që kanë emigrantë shqiptarë për ta pyetur kryeministrin dhe ta pyesin. Por nuk besoj do ketë pyetje individe, do ketë pyetje organizuar nga përfaqësi të ndryshme. Ta mendoj unë, kupton? Nga ai sa kam pas eksperiencë nga kuriositeti për kancë të tilla. Mirë. Falenderoj shumë. Faleminderit shumë për intervistën dhe për detajet që na përcollët. Të jeni mirë. Gjithashtu dhe ju. Shkëputemi për një hapësirë publicitare sërish pas pak bashkë. Fitore e thellë opozitës maqedonase në Maqedoninë e Veriut, VMRO-DPMNE në opozitë fitoi zgjedhjet e dy fishta parlamentare dhe presidenciale duke i dhënë fund qeverisjes 7-vjeçare të LSDM-s. Fronti Europian i BDI-s fiton në kampin shqiptar duke siguruar 18 mandate, por Mickovski prelemëron se do të krijojë qeveri me koalicionin Vlentar-Bentar-Avarit.
Opozita e djathtë e Maqedonisë së Veriut fitoi bindshëm zgjedhjet e dy fishta parlamentare dhe presidenciale, teksa qytetarët vendosën t'i japin fund qeverisjes 7 vjeçare të Lidhjes Socialdemokrate. Sipas rezultateve paraprake, kandidatja e VMRO-DPMNE-s Gordana Siljanovska-Dafkova siguroi mbi 65% të votave në balotazhin për kreun e shtetit, duke mundur presidentin e deri tanishëm Stevo Penderovski, i cili mori 30% të votave. VMRO-ja e Hristian Mickovskit shënoi fitore të thellë edhe në zgjedhjet parlamentare me mbi 43% të votave, apo 59 mandate nga 120 sa ka Parlamenti i Maqedonisë së Veriut. Maqedonia është slobodna. Maqedonia është e lirë dhe do të jetë e përjetshme. Të gjithë ata që menduan se mund të shkatërrojnë vendin tonë, të shkaktojnë dëme dhe ta turpërojnë, do të mbahen përgjegjës. Mickovski, i cili pritet të jetë kryeministri i ri, paralajmëroi formimin e qeverisë me koalicionin e opozitës shqiptare vlen, pavarësisht se zgjedhjet në mesin e shqiptarëve i fitoi Fronti Evropian, i kryesuar nga BDI-ja e Ali Ahmetit. Kjo e fundit siguroi 19 mandate duke u pozicionuar si forcë dytë, ndërsa vlen e Arben Taravarit 13 të tilla. Është koha që BDI-ja së bashku me LSDM-n të kalojë në opozitë, tha Mickovski, kreu i BDI-së Ali Ahmeti, i cili ka kritikuar VMRO-n për politika anti-europiane, bëri thirrje për respektim të vullnetit të qytetarëve. Shtetit i duhet stabilitet, i duhet armëria. LSDM-ja përjetoi disfatën më të thellë që nga formimi i saj në vitin 1990, ajo do të ketë 18 vende në parlament, një më pak se Fronti Evropian Shqiptar. Kreu i partisë Dimitar Kovacevski e pranoi disfatën dhe nuk përjashtoi mundësinë që së shpejti të largohet nga udhëheqja e partisë. Sipas analistëve, disfata e thellë e LSDM-s lidhet me disa faktorë, si dështimi në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, kriza e thellë ekonomike, por edhe lëshimet që ka bërë për hir të integrimit dhe ndaj partnerit të saj qeverisës BDI. Rezultatin e këtyre zgjedhjeve do ta komentojmë në këto momente në një intervistë me gazetarin Naser Pajaziti. Zoti Pajaziti, përshëndetje, faleminderit që jeni na dy CNN. Faleminderit, përshëndetje. VMRO-DPMNE është fituesja e madhe këtyre zgjedhjeve, duke i fituar si ato parlamentare dhe ato presidenciale në rezultate që ndoshta as drejtuesit e vet nuk do ta kishin imagjinuar. Fillimisht një koment, përse e rikthehet sërish në pushtet VMRO-DPMNE? Si, le të themi, si e riktheu besimin e qytetarëve Maqedonas? Po, jo, nga VMRO-DPMNE ishin pritje që të sigurohet ky numër i mandateve, sepse ato synonin që të merrnin edhe shumicën e thjesht prej 61 deputetësh. Edhe kjo ishte ajo karta me të cilën ata vazhdimisht thirreshin në këtë fushat. Ndërsa arsyeja apo shkaqet që arritën në këtë fitore janë shumë faktorë që e solën këtë situatë apo këtë mozaik të ri të skenës politike. Një ishte zhgënimi i madh që pasoi nga qeverisja e Zoran Zaevit, kryesisht do me thonë duke filluar nga AI, nga si lider i LSDM-s, që erdhi në pushtet me premtime galopante, duke premtuar luftën kundër korrupsionit, duke premtuar edhe të me thonë rritje ekonomike, investimet të huaja, duke premtuar pra një jetë apo një qeverisje ndryshe në Maqedoninë e Veriut, ndërsa pas 7 viteve të qeverisjes ndodhi krejtësisht një situatë tjetër, pra një dështim i madh i asaj qeverisje, për pos që ishin rezultatet në planin e jashtëm, pra në raport me antarësimin e NATO dhe rezultati që pasoi dhe më tonë zgjidhja e kontestit të emrit me Greqinë dhe çështja dhe më tonë hapja e negociatëve me Bashkimin Evropian. Mirë po, këto dy elemente në planin e jashtëm, në planin diplomatik që i luajti LSDM, nuk u akseptuan pra tek elektorati i Maqedonës. Pra kishte një rezistencë ndaj këtyre apo një kundështim ndaj këtyre dy zgjidhjeve të mëdha, të cilat u konsideruan edhe si goditje ndaj identitetit dhe interesave kombëtare maqedonase.
Kjo ishte ajo karta më e fuqishme që bëri që LSDM të psoj një fiasko totale në zgjedhjet e djeshme. Ndërsa për kësaj përket bloku të shqiptarëve, duhet thënë që për herë të parë bloku shqiptar, konkretisht Fronti Evropian me në krye BDI-n dalin forcë e dytë fituese në zgjedhjet parlamentare. Apo jo? Po, sigurisht kjo e krijoi domethënë një fotografi të re të përbërjes së skenës politike në Maqedoninë e Veriut. Pra BDI, gjithsesi Alia Meti arriti që të luajë kartën me komunitetet më të vogla etnike siç janë turqit, romët dhe bosnjakët, të cilët domethënë u bën pjesë e koalicionit të tij që pak a shumë është diçka që për herë të parë ndodh me gjithë ky mozaik më i zgjeruar i një partie shqiptare të koalicionoj me më shumë parti tjera të komuniteteve më të vogla. Pra, Ali Ahmeti synoi këtë kartë politike duke do me tonë planifikuar që sot të dalë me këtë rezultat që e ka ky subjekt politik. Dhe paka shumë kjo tani më edhe e radhiti për post ati hapi që e bëri me duke ofruar komunitetet e tjera etnike, a i do me tonë arriti që të bëj tani, që të bëj do me tonë për erë të pare dhe forca e dytë politike në Maqedoninë e Veriut, që është do me tonë paka shumë diçka shumë e rëndësishme në skenën politike të vendit. Një rezultat shumë i mirë për Ali Ahmetin, por e rrezikon pushtetin. Ndryshe nga zgjedhjet e tjera që mund të mos ketë marrë rezultat kaq të mirë, por ka qenë në pushtet, sepse kanë vijuar koalicionet pas zgjedhore, herë me LSDM-n, herë me VMRO-n, DPMN-n. Ashtu si kurse u tha dhe para këtyre zgjedhjeve, Mickovski do t'i bënte ftesë Vlenit për të bashkëqeverisur. Diçka e tillë vazhdon ende, pra shanset më të mëdha është që Arben Taravari me partitë e tjera në koalicion, në këtë blok pra të Vlenit, do të jenë në qeveri. Zoti Pajaziti? Po, tani më është gjithçka siç shihet e konkretizuar dhe Mickovski e ka bërë të qartë që koalicioni arshëm të jetë me parti, domethënë të koalicionit Vlen, të cilat do të thonë megjithat arritën një votë, të sigurojnë një votë të konsiderueshme tek elektorati shqiptar, pra 107.000 vota. Dhe këtu desha ta bëj një krahasim se Ali Ahmeti, do të thonë atë shumicën e votave apo e përsinë e krijuar nga prej 30.000 votave në raport me Vlenin e bëri pikrisht me votat e komuniteteve. Pra, ajo strategjia që i ofroi partit më të vogla, të cilat mundësuan edhe këtë e përsi të krijuar. Pastaj ishin edhe avantajet të cilat u përdorën me mekanizmat e pushteti që i përdori qeverisja Zotit Ahmeti, duke kontroluar policin, administratën publike dhe paka shumë edhe në këtë cikël zgjedhor kishim një friksim të votuesve, kishim blerje votash dhe shumë paragjësi tjera, shantazhe që paka shumë ndodhin në këto vende tona balkanike ku kemi procese jo tamam të rregullta apo si të shtemi zgjedhje skandinave. Ndërsa tani si që të kthejm të koalicioni me Vlen, pra është diçka shumë e qartë, tani më sot vetë Mickovski ka mbajtur një takim me kreun e lartë të partisë të ti dhe me partneret e koalicionit brenda, dhe me tonë që i mori 58 mandate deputetës, dhe aty ata kanë përcaktuar një kornis me 4 parime, apo me 4 prioritete të qeverisës së tyre, që ndër këto prioritete është edhe integrimi, dhe me tonë, Evropian, dialogu me Bashkimin Evropian, zgjidhja që nuk kupton zgjidhjen e kontestit me palën bulgare, që është dhe me tonë përfshirja e komunitetit bulgar në kushtetut, si kusht për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian. Pastaj ai ka përmendur edhe çështjen e luftës kundër korrupsionit, reformat në drejtësi që janë domethënë diçka shumë nevralgjike në Maqedoninë e Veriut, ku kemi një mosbesueshmëri të lartë tek gjyqësori nga ana e qytetarëve. Pra, edhe elementi tjetër është zhvillimi ekonomik. A i pra e bëllit qarë se sa më shpejt do të konstituohet qeveria dhe si pas kushtetutës që
që kemi analizuar, dhe më thënë, nga afate që i kemi parë, tani qeveria arshme prite, dhe më thënë, të konstituohet nga muaj tjetër, pra në muaj që shonë mund të edhe të konstituohet për bërja e re, dhe dhe më thënë, të filloj me punë qeveria e re, duke bërëtuar në kuverë. Vëmëro, do përmënej, sigurisht që është në një tjetër, le themi, dimension politikë, tani, po ta krasoj me viteve më parë kur ajo drejtohej nga Nikola Gruevski. Ndoshta kur për herë të parë ose le të themi më një herë kur thua VMRO DPMNE, mendja të shkonte Gruevski, ai nuk është më sigurisht kryetari i kësaj partie, është Mickovski, por gjithmonë është krijuar ose është përshtypja dhe ky nuk është një perceptim, por se kemi të bëjmë me një parti filoruse, me një parti antishqiptare, me një parti me prirje të theksuara nacionaliste. A është sot VMRO DPMNE një parti antishqiptare dhe si e shihni ju këtë koalicion ose këtë bashkëqeverisje? A ka në antishmëri bashkimi këture dy forcave i shqiptarve dhe i VMRO DPMNE-s? Po tani VMRO-ja vazhdimisht e përdorat vokabularin e saj të njohur me ato dozat duke u marrë me shqiptarët dhe me çështjet slave, domethënë duke u thirrur në slavizmin apo etnicitetin e si Maqedonas. Ndërsa tani domethënë të shohim se Mickovski domethënë vetë si thash tani për tani që sot i ka përcaktuar ato katër parimet apo katër përcaktimet për qeverinë e ardhshme, është domethënë një sfidë e re, sidomos për subjektet politike shqiptare që do të bëhen pjesë e kësaj qeverisë dhe do ta shohim se kjo VMRO domethënë do të jetë ndryshe sikur ajo e Gruevskit apo do të jetë një vazhdimsi e politikave të saj, duke pasur parasysh edhe aturimin që sot pasoi nga zoti Orban, nga kryeministri hungares, që është edhe një mik i zotit Gruevski. Domethënë janë shumë paqartësi, shumë dilema, të cilat gjatë periudhës së ardhshme pritet të sqarohen, duke pasur parasysh edhe përcaktimet apo shtyllet e qarta të qeverisë së re të zotit Mickovski. Pra kjo është një sprovë e re e tij, megjithatë unë dyshoj se ai mund të vazhdojë atë rrugtimin e Gruevskit, sepse ka marrë, domethënë, atë leksionin e qartë se çfarë e gjeti zotin Gruevski, dhe sigurisht se Maqedonia si vend anëtare e NATO-s edhe i ka, domethënë, ato vijat e qarta në raport me aleatet e saj ndërkombëtare dhe besoj nuk askush nuk guxon apo nuk do të ketë atë komoditetin apo mundësinë për të kriju, dhe me tonë për të devijuar këtë përcaktim apo këtë rrugtim si që ka ky vend, dhe me tonë, në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Gordana Siljakova Davkova do tjetë presidentja e re Republikës së Maqedonisë së Veriut në një vend multietnik. Si janë parashikimet, zoti Pajaziti? A do jetë ajo presidentja e të gjithë popullsisë maqedonase, e të gjithë etniteteve që janë aty? Do tjetë presidentja e të gjithëve? Po ajo sot u zotua se do tjetë më tonë presidente e të gjithë qytetarëve të Maqedonisë. Ajo është një profesoresh universitare e cila paka shumë nuk ka pasur ndonjë dozë të theksuar të nacionalizmi, për post tani në fushat që përdori disa thirje të cilat ishin paka shumë provokative ndaj shqiptarve, sidomos çështja që tha se duhet të shqyrtohen katër raste të vitit 2 të kompletit të vitit 2001 nga një tribunal, domethënë ajo diçka bëri thirrje që ishte një mesazh shumë i dëmshëm që u akceptua tek shqiptarët. Ndërsa në anën tjetër besoj se edhe ajo gjendet përballë një sprove të re, e cila domethënë do të jetë, do të shohim se si do të veproj dhe çfarë do të jenë, domethënë, përsaktimet e saj me marrjen e mandatit që pritet të ndodhë këtë diel, domethënë ditën e diel. E qartë. Dhe diçka e fundit për sa i përket numrave në parlament, si do të jenë të ndara ato?
për si pas kur logaritjeve deri më tani. Po numrat në, do me thonë, kemi një majorans të theksuar shumë të lartë vëmëro dhe përmënes me 58 deputet. Dhe ajo për të formu, dhe me thonë, në vazë të kombinatorikave, për të formu një qeveri duhet të ketë 61 deputet. Pra sa i duhen vetëm 3 deputet për të bërë qeverin. Andaj, dhe me thonë, është një forcë absolute e cila me këtë shi për sigurisht se ka dhe edhe sprovën e saj, se do me thonë, do të përballet me shumë kërkesa, me shumë premtime që janë bërë ndaj saj. Pastaj si forcë e dytë që si shta më parë, për herë të parë radhitet me 19 deputet Bashkimi Demokratik për Integrim, që për herë të parë ndodhë kjo, dhe në rast se ky subjekt do të ngjelet në opozit, besoj se do tjetë një opozit shumë aktive dhe fuqishme, e cila do të lëkun, do me thonë, vazhdimisht qeverisjen e Zotit Mickovski, dhe kjo do me thonë është një faktor kyç tani për tani partia Zotit Akmeti me partnerët e saj, për posti pasaj vion forca e tretë LSDM, Lidhja Socialdemokrate, e cila ka pësuar një goditje të madhe, do me thonë një goditje fatale në këto zgjedhje, duke pësuar një rezultat prej 18 deputetësh, pra një përgjysmim që nuk i ka ndodhur këtij subjekti politik, por pasojat apo fatura që e pagoi, e thamë më përpara, sepse ajo bëri shumë premtime, shumë gjëra dhe do me thonë e krijoi një shkënjim të madhë, sidomos tek elektorati Maqedonas, dhe më pas vjen një forcë ekstreme e majt, partia e majt që thirret, është një parti ekstreme e majt e cila do me thonë është me dozë të lartë nacionaliste, e cila përjashtohet nga çdo kombinim i përbërjes së re qeveritare, dhe kemi një parti tjetër, një fraksion i ndarë nga Lidhja Socialdemokrate, që do me thonë ZNAM, një parti e re, e sa po formuar ZNAM, e cila arriti të marë 6 vende deputetësh, dhe kjo parti pritet të jetë edhe një nga partnerët e mundshëm të koalicionit të ri qeveritar. Pra, në rast se marim të shifra të përgjithshme, koalicioni e arshëm vlen dhe me vëmëron dhe të përbënd të 71 deputet, që është një qeveri goxha stabile sa i përket numrave, por akoma më stabile do t'a bënte këtë qeveri edhe, si shtash edhe vota, 6 deputetet e këti subjekti që ishte fraksion i Lidhje Socialdemokrate. Me gjithat, akoma do me thonë, këto janë supozime tonë, sepse akoma nuk kemi, do me thonë, zhvillimet të qarta konkrete sa i përket zhvillimit të negociatave të vëmëros me subjektet e tjera, se si do tjetë dhe me thonë pozicionimi BDI, sepse vetë Ali Ahmetin e pamë se ta se duhet një qeveri, duhet të respekt stabile që të ruhe stabiliteti dhe të vijoj, do me thonë, procesi euro integrues i vendit, duke u bazuar në njëra stabil, do me thonë. Kjo reagimi Ali Ahmeti do thotë që e mirë pret një bashkëqeverisje me zvëmëroz dhe vlenit? Po, Ali Ahmeti është një janë disa zëra, do me thonë, jo zyrtar që po qarkullojnë që është një mundësi, një komunikimi mes vlenit dhe frontit evropian, të cilët do të dalin për balë, dhe me thonë, me kërkesat e tyre për balë vëmëro dhe përmënejës. Dhe në rrasë se kjo, dhe me thonë, por nuk është e mundshme tani për tani, por vetëm ka tentativa për të bërë, dhe me thonë, për të arritur një pakt të tillë, ka sinjale mes këtyre dy taboreve, sidomos nga fronti evropian, për të bashkuar, sepse po t'i shojmë kërkesat e dy këtyre taboreve politike shqiptare, shojmë sa ato kanë tre kërkesat e njëta. Pra është çështja e ndryshimeve kushtetuese për të hapur bisedimet me Bashkimin Evropian, do me thonë kontestin me Bullgarinë, është heqja e 20% që është në kushtetut, që identifikon shqiptarët si përqindje dhe jo si etnitet, pra si shqiptar, dhe është edhe
Edhe kërkesa tjetër e anulimi i procesit të Ballkanit të hapur. Këto janë pak a shumë ishin kërkesat e ngjashme dhe ato bile edhe kushtëzua në fushat se me këto kërkesa do t'jenë decid dhe të qartë dhe nuk do të bëhet qeveria pa u përmbushur dhe me thonë pa u marë parasysh këto kërkesa apo këto shtyllat e tyre kyqe të programet e tyre zgjedhore. Zoti Pajaziti, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit për kohën e ndarë, faleminderit, miropafshim. Gjithë të mirat, një hapësirë publicitare sërish pas pak. Kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim përtej lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të vjetër drejtësisë. Edi Ramën, e mbror dhe Temaltin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më njëherë. Ata kanë zënë karrigën. Ti mbajnë karrigën. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN. Nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufijtë e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2 CNN Kosova. Vendimi duhet të ndryshojë qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shton zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, tek e bo pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnë ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa grupe kriminale janë luftuara në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet. Çdo mbrëmje. Nga hëna në të premte, në orën 20, ditari Kosova. Në kërkimin ton për të fshehtën dhe sekreten, shpesh harrojmë faktet evidente. Ndoshta nga që jemi mësuar me to, apo nga që zgjedhim të mos i shohim. Të fiksuar pasë jashtë zakonshmes dhe sensacionales. Harrojmë të vërtetat flagrante, që janë gjithnjë aty, para nesh dhe brenda nesh. Elefanti në dhomë, një program nga Ervin Qafmolla, çdo të shtunë, në orën 17:30. Tu mungojnë kauzat e protestave. Është një fakt që rritemelimi është shumica në Partinë Demokratike. Gjatë arrestit në shtëpi ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit në burg. Për vetë Partinë Socialiste që ditë cilën e kanë pritur gjatë dhe sa kanë 30 vite që e akuzën publikisë zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë Salës, por quhet rrugë shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e paleve në dialog. Përgjësia qeverisë është e kryeministrit, përgjësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentim. Ka luksin që të ketë përballë një opozitë që është e dobët.
Paraja lëviz botën. Gjithse cili prej nesh ka një faturë për të paguar. Nga faturat e dritave tek taksat e makinës, nga ushqimet e shportës tek investimet e luksit, nga fatura e celularit tek shkollimi fëmijëve. Të gjithë kanë një faturë për të paguar. Investimet e rëndësishme. Kërkojnë informacionet e duhura. Impakti ekonomik. Reflektohet përmes analizave konkrete. Si duhet jetë? Kështu duhet jetë. Se po, edhe është 75% e tira. Sa tatim kam paguar inderuar? 5 milionë poshtë, po. Zero tatim. Në kundë në qëndër të tira, nëzbetin nga 7-10 milion euro investi. Do është do përësë, shumë në mërë, më në mërë, tjo se unë po flisja. Më gjë. Sa para ka marrë arë ka shtetit? Ekonomia dhe biznesi prodhojnë një debatë vazhdueshëm. A2 Business. Nga Aurora Sulqe. Ky është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agjend për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferencë. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Armand Bejrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresht të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Komunitetet fetare dalin një zëri kundër nismës për surrogacin dhe sterilizimin. Përmes një reagimi të përbashkët, besimet fetare cilësojnë të papranueshëm draftin për shëndetin riprodhues dhe atë seksual. Drejtues të komuniteteve fetare i kërkojnë krerëve të shtetit pjesëmarrje në shqyrtimin e projekt ligjit në të kundërt, ai nuk duhet kalojë në kuvend. Pesë komunitetet fetare në Shqipëri dalin një zëri kundër projekt ligjit për shëndetin riprodhues dhe seksual. Pasi morën kohë dhe shqyrtuan draftin e Ministrisë së Shëndetësisë, Këshilli ndërfetar cilëson të papranueshme dhe të dëmshme për familjen dhe shoqërinë shqiptare, ligjërimin e surrogacisë, të sterilizimit me dëshirë, lejimin e abortit deri në javën e 14 si dhe çështje të tjera që dëmtojnë konceptin e familjes. Me anë të këti dokumenti pas një pune disa ditore të grupit të punës të nërtu me të themelum mrena e këshidhet nërfetarë Shqipëris, kemi paraqit gjitha ankesat dhe rezervat tonë në lidhje me këtë projekt ligj. Shumë elemente që përfshihen këtë projekt ligj janë totalisht të papranueshëm dhe në dëm të shoqërisë, në dëm të dinjitetit njerëzor. Këshilli ndërfetar i Shqipërisë i përbërë nga 5 besimet fetare në vend dhe me kryetar kryepeshkopin Anastasian Ullatus, janë drejtuar zyrtarisht krerëve më të lartë të shtetit dhe avokatit të popullit. Besimet fetare në Shqipëri kërkojnë pjesëmarrjen e tyre në shqyrtimin e këtij drafti. Në të kundërt, ai duhet të rriqet nga diskutimi dhe të mos kalojë në kuvend. Nëpërmjet kësaj letre, duke paraqitur të gjitha argumentet e duhura juridike, shëndetësore, por edhe teologjike, Këshilli ndërfetar i Shqipërisë në emrin e gjithë krerëve të komunitetit fetar kërkon revokimin, pra ndalimin e këtij ligji, pasi bëhet fjalë për shumë elemente të cilat janë vërtet në dëm të vendit tonë, të shoqërisë tonë, të komit tonë. Mjafton të referohemi nënave surrogate, sterilizimit apo abortit, të cilat në një farë mënyrë përmbajnë elementa vërtet shqetësuese dhe dëmshme për shëndetin e shoqërisë tonë edhe për shëndetin e kombit tonë. Projekt ligji për shëndetin riprodhues, i cili hap rrugë shtatzanisë surrogative përmes nënës vendosuese, krijimit të bankës së qelizave riprodhuese dhe dhurimit të tyre, lejimin e sterilizimit apo dhe abortit në javën e 14 të gruas shtatzën, është hedhur për konsultim publik. Kjo nismë e Ministrisë së Shëndetësisë është kundërshtuar nga një grup mjekësh specialist të fushës, nga opozita, por goditja më e fortë tashmë erdhi nga besimet fetare në vend. Partia e Liris mbështet qëndrimin e komuniteteve fetare kundër nismës për shëndetin riprodhues dhe seksual. Ish-ministri dhe doktori Petrit Vasili akuzoi se pas draftit qëndron një grup mafioz që kërkon zhbërjen e familjes shqiptare dhe të kombit. Ilir Meta pati një mesazh direkt për drejtuesit socialistë.
ligj i sponsorizuar nga grupet mafioze dhe të lobigjeve anti-shqiptare dhe anti-familje. Këto grupe synojnë të kthejnë Shqipërinë në një vend trafiku ndërkombëtar të uterusit dhe të krijojnë fermat e uterusit për prodhim foshnjësh. Thënë më thjesht, të përdorë gratë shqiptare si rezervatet paguara e duke përdorë varfërin ekstreme për të prodhuar bebe me porosi nga kudo. Kur ndodhë kjo sulm, ka që rëndë dhe mafios? Pikërisht kur Parlamenti Europian, vetëm pak ditë më parë, me i shumit dërmuse 563 vota pro dhe vetëm 7 kundër, miratoi direktivën që konsideron eurokrim surrogacin dhe apo uterusin me qira. Ky projekt ligj është qartë dhe një tentative qartë që antifamilje dhe anti-shqiptare për objektivat i dërgjin e tyre për shpërbërje në Shqipërisë. Kjo është një tentativë, pra një sulm i qartë për të goditur familjen e përbër nga një burr, një grua dhe fëmijët. Tentativa për të zhndur këtë vend në një term laboratorike të internacionale e surrogatëve do marrë përgjigjen e merituar, e nëse kujtojnë se gjaku i shqiptarëve është bërë ujë, do të çuditen edhe vetë kudo ku janë dhe planifikojnë këto çmendurira për përgjigjen që do t'i japi populli i Shqipërisë. E nuk keni moshne për dalë me tanga, se ai surrogati i qeverisë, ai del lirshëm fare. Ky i bashkisë, ish kryetari bashkisë, e dini ju, edhe ai se çfarë është. Themelimi asociacionit të komunave me shumit serbe duhet t'i siguroj Kosovës, jo vetëm antarësimin në këshillin Europës, por edhe në NATO dhe bashkimin Europian. Por njohësit e marrëdhënieve ndërkombëtare, qeveria Kosovës nuk është treguar strategjike. Kushtëzimi pranimit të Kosovës në këshillin Europës me themelimin e asociacionit duket se kalon pak shpresa për një rezultat pozitiv në Komitetin e Ministrave javën e ardhshme. Për njohësit e marrëdhënieve ndërkombëtare, qeveria është dashur të bëjë të pamundurën që të sigurojë antarësimin vendit në Këshillin e Europës pasi do të arreshtonte mes shteteve të konsoliduara. Megjithatë, asociacioni nuk është një obligim që mund të shmanget, shteti mund të përdorë këtë kartë që të përfitonte më shumë. Asociacioni do duhet të jeshte për mua për antarësimin në NATO ose në Bashkimin Evropian. Por që qeveria Kosovës në farë mënyre nuk është treguar strategjike, duke ndërtuar një mosbesim në farë mënyre e kështë prur para aktit të kryer. Dhe normalisht çdo qeveri do ta refuzon të një gjë të tillë. Si pas Arifit, partnerët ndërkombëtar kanë një mosbesim ndaj qeverisë së Kosovës dhe do t'i kërkojnë themelimin e asociacionit pasi çdo përpjekje për antarësim në organizata ndërkombëtare. Si pas këndusim dhe Evropian, dështë janë të vetëmit mekanizmat që mund të na detyrojnë të bëjmë diçka pare se të antarësohemi. Kjo tash është bërë realitet dhe tash do të balafaqohet dhe vetëm kjo qeveri, po së cilat që vjen do të balafaqohet me këtë realitet. Kryeministri Albin Kurti tha se Kosova nuk e pranon asociacionin si kusht për antarësimin në Këshillin e Europës, duke lënë pak shpresa se antarësimi mund të ndodhë këtë muaj. Për antarësim në Këshillin e Europës, për të folur më shumë lidhur me këtë çështje, unë kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina avokatin Tom Gashi. Zoti Gashi, përshëndetje, faleminderit që jeni na dy CNN. Përshëndetje, faleminderit për mundësinë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ndodhe sërish para një presioni, teksa dje ka qenë i qartë Gjermania, por jo vetëm, edhe Gabriel Escobar kanë qenë në të njëjtën linjë teksa i kërkojnë Albin Kurti themelimin e asociacionit, dërgimin e propozimit europian për asociacionin në gjykatën kushtetuese. Dhe po kaq i qartë ka qenë dje kryeministri i Kosovës, i cili nuk e pranon një kushtëzim të tillë, që do të thotë se Kosova është larg antarësimit në Këshillin e Evropës, zoti Gashi? Mendoj që është e padrejtë dhe nuk është as pak njerëzor, nëse mund të themi, që Kosovës t'i kërkohet një gjë e tillë. Po sa qërështë që ne nuk kemi kurfar drafti të asociacionit që ta ketë përpiluar qeveria e Kosovës, respektivisht të Ministria për Kafse, që është e pushtetit lokal.
ne duhet ta dim që një draft statut që është propozuar nga Llajçak në tetorin e vitit të vitit 2023, të vitit kaluar, kjo nuk ka qenë e pranueshme për qeverinë e Kosovës dhe kundërshtimet janë dhënë dy ditë para se kjo të bëjë publike. Derisa ne nuk kemi një draft status të përpiluar nga qeveria e Kosovës, ne nuk mund të dërgojmë në gjykatën kushtetuese tonën, gjykatën kushtetuese të shtetit tonë. Kështu që është diçka që nuk mundet qeveria e Kosovës pranoj blanko diçka që nuk është e jona. Ndërsa nëse ne i marim marveshjet që kanë qenë të vitit kaluar, që kanë qenë në shkurt në Bruxelles dhe pastaj në mars në Ohër, atje ne nuk kemi pas një marveshje të nënshkruar nga dy palet, nga Kosova dhe Serbia. Serbia definitivisht ka refuzuar çdo propozim që ka ardhur, fillimisht është pajtuar, por nuk ka nënshkruar dhe ditën e nesërme është deklaruar që do ta pengojë Kosovën në çfarë do nisme të themi të asociimit Kosovës si shtet i pavarur në organizata ndërkombëtare. Të vetme në gjë që qeveria Kosovës, apo të themi kryeministri Kurti e ka pranuar, para një muajvi ka qenë implementimi i vendimit të Gjykatës Supreme të Republikës Kosovës, i cili pastaj ka qenë edhe vendim i Gjykatës Kushtetuese të Kosovës për ta implementuar një vendim sa i përket të manastirit të Deçanit. Dhe ka qenë e shkruar nga e dërguar apo themi e Këshillit të Evropës që ka përpiluar raportë Dora Bakojanis, ndërsa kushtet të tjera për asociacion nuk kanë qenë të parë. Po, zoti Gashi, sepse kujtojmë që zoti Kurti së bashku dhe me presidentin e Kosovës i dërguar në një letër raportueses Bakojani, ku u zotuan atëre për zbatim të pikës për asociacionin, por si një kusht pas antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Të situata... Por tani, përse ka ndryshuar, le themi, pse ka ndryshuar këtë qëndrim, nga ndërkombëtarëve. Nëse besoj që ndërkombëtarët janë duke bërë presion tek shteti më i ri i Evropës, tek Kosova, dhe ky presion është krejtësisht i padrejtë. Ne duhet të presim faktikisht edhe pak ditë të shohim se a është duke ndryshuar këtë qëndrim Bashkimi Evropian apo shtetet të cilat kanë të drejtë të votojnë për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, por sipas informatave mediale kjo çështje fare nuk do të vë të do thot në rendin e ditës. Mirë po këto janë, deklarata mediale, ende në prizmin tim nuk është konfirmuar asgjë. Besoj që është e pa drejtë, nëse duhet formohet një lloj asociacioni, me çfarë do emri që do të ketë, atëherë eventualisht Kosova duhet të përfitoj nga kjo, sepse do të ishte shumë e dashme që të lejojmë ne, formojmë një asociacion, sigurisht që nuk do të lejohet kur të ketë kompetenca ekzekutive, sepse do të ishte fillimi i lindjes së një shteti tjetër brenda shtetit Kosovës, e që Serbia këtë e kërkon dhe këtë e dëshiron, dhe është deklaruar presidenti i tyre Vučić që shumë herë që ai e don asociacionin e vitit 2013 dhe 2015, që ishte nënshkruar nga zoti Thaçi dhe nga zoti Mustafa në periudhat të caktuara kohore që i përmendi, dhe jo atë që është dakorduar në Bruxelles dhe në Ohër. Dhe që tani nuk kemi ne bisedime për marrëdhënie të ndërshtetërore mes të Kosovës dhe Serbisë, por kemi një çështje krejtësisht tjetër, antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, gjë që është përfitim për të gjithë ata që jetojnë në Kosovë, por nëse dikush mendon që Kosova po i rrezikon të drejtat e minoritetit serb, thjesht nuk është i informuar. Ne nuk kemi një minoritet në më pak se 4% në çfarëdo shteti në rruzullin tokësor që ka të drejta më shumë se të drejtat që i kanë serbët në Republikën e Kosovës. Kështu që janë gjëra të pakuptueshme dhe mendoj që Kosovës po i bëhen barë, po i bëhen pengesa, gjë që është e çuditshme edhe nga shteti. Pengesa që janë pjesë, zoti Gashi, janë pengesa që janë pjesë e një skenari të Bashkimit Evropian. Apo këtu ka ndikuar dhe lobimi, presioni, atë që Serbia e kishte pralemëruar, se e tha dhe e ka bërë gjatë kësaj periudhe, të lobojë fort kundër antarësimit të Kosovës? Ne e kemi të qartë, do thotë, dhe mund të ketë ndikime të Serbisë tek shtetet që nuk e kanë pranuar pavarësinë e Kosovës. Por nuk e kemi të qartë sepse po ndodh me Gjermaninë, me Francën dhe tani
themi kështu si në vargonin e trenave, po i bashkangjitet edhe Italia. Pa. Ne atë qëndrimin më të mirë kemi nga Britania e Madhe dhe nga shtetet e tjera të cilat duan që Kosovën ta ketë në Këshillin e Evropës pa kurfarë kurzime, sepse nëse kurzohet do thotë një situatë e tillë, dhe nëse Këshilli i Evropës ka për qëllim ruajtjen e të drejtave njerëzore, themi të drejtave elementare, por edhe të drejtat e pakicave, atëherë si është e mundshme që të vënë pengesa të tilla politike e që kanë të bëjnë më vonë mund të shndronë edhe çështje të territorit të Kosovës, duke e penguar Kosovën të hyjë në një organizatë që do të siguronte ndoshta më mirë të drejtat njerëzore apo të drejtat e minoriteteve. Do të thotë tash një autogol që po e kërkojnë që Kosova t'ja bëj vetë vetes dhe me Albin Kurtin kjo gjë nuk do të ndodhë. Ne duhet ta dim që Albin Kurti nuk është personalitet që mund të shantazhohet për shkak se nuk është i korruptuar, nuk është Albin Kurti ata të tjerë, të cilët vetëm mendonin që çdo dëshirë. Po ka në dorë zoti Gashi, ka në dorë antarësimin e Kosovës, nuk shantazhohet, por ka në dorë antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës dhe ka vetëm një javë kohë deri në datën 16 maj për ta çuar apo jo këtë dokument në gjykatën kushtetuese. Po nëse unë jam i qartë, ne nuk kemi fare draft asociacion të Republikës Kosovës, sepse draft asociacioni i cili është propozuar nga Lajçak është një çmenduri, nëse dikush mendon që me siglen e zotit Lajçak, Albin Kurti do ta dërgoj në gjykatën kushtetuese, sepse kjo do të ishte jo serioze përveç që jo e pranueshme. Ata çfarë kërkojnë janë deklarata të tilla, por duhet ta dinë që ne nuk kemi një draft për asociacionin që po e kërkon Serbia. Ajo që është marrë vesh, do të thotë Serbia me Kosovën, respektivisht Kosova me Serbinë, në ohër janë gjëra të cilat duhet të gjitha marrëveshjet të respektohen dhe të zbatohen, që janë më tepër se 30 marrëveshje të nënshkruara në të kaluarën, dhe Serbia janë nashkalën të gjitha ato dhe kërkon vetëm asociacionin. Do të thotë, marrëveshjet e nënshkruara edhe me presion ndërkombëtar, çfarë do që janë, Serbisë nuk po i konvenojnë dhe aja kërkon vetëm ne që është nënshkruar në vitin 2013 dhe 2015 dhe të tjera t'i harran. Dhe të tojnë situata jo normalit dhe një situatë për isisht që... Ne vetëm ta kuptojmë se është pak e komplikuar që është e draftë, kur thoni Kosova nuk ka asnjë draft asociacion. Gjermania, Franca i kërkojnë propozimin e Lajçak? Draft asociacion? Atë që ka propozuar Lajçak, po. Saksisht këte, ata e kërkojnë që këtë propozim të zotit Lajçak, qeveria Kosovës, ne po themi pak më thjesht Albin Kurti, në cilësinë e kryeministrit ta dërgoj tek gjykata kushtetuese e Republikës Kosovës për ta vlerësuar kushtetueshmërinë e një dokumenti të cilin Kosova nuk e ka përpiluar. Është një dokument i të huajve, në këtë rast quhet i Lajçak, pa marrë parasysh që është përkrahur edhe nga shtetet që i thatë ju, dhe që të dërgohet blanko i tillë pa kurfarë ndërhyrje në gjykatën kushtetuese. Dhe për këtë arsye, Albin Kurti këtë nuk mund ta bëjë. Ndërsa, para se të bëjë publike, sigurisht që kanë qenë të njoftuar, Albin Kurti në cilësinë e kryeministrit, apo themi më thjesht, qeveria e Kosovës i ka bërë vretjet e saj, të cilat vretje nuk janë bërë kur publike. Dhe si është e mundshme tani, do të diskutohet një situatë të tillë që të dërgohet gjykatën tonë kushtetuese një dokument, themi kushtimisht ndërkombëtar, por që quhet i zotit Lajçak, sepse ky e ka propozuar. Dokumentet ndërkombëtare, nëse duhet, ato votohen në Parlamentin e Republikës Kosovës dhe jo që gjykata kushtetuese merret me to, se mënyrë hipotetike, edhe po ta bënte këtë Albin Kurti, gjykata kushtetuese Kosovës do ta refuzonte këtë, sepse nuk ka të drejtë Lajçak do të thotë propozoj dokumentacion të tillë që thjesht të përfundoj në gjykatën tonë kushtetuese, do të ishte përveç jo serioze, jo e lejushme, dhe ky dokument do të zbrapsej nga gjykata kushtetuese, nuk do të pranoj fare të shqyrtohet. Kjo që janë gjëra politike, unë besoj që nuk mund të themi që Gjermania dhe Franca kanë rënë në ndikimin e Serbisë. Besoj që kjo nuk është e vërtetë, për mos thënë edhe nuk është normale. Do thotë të vijë në situata të tilla, por ja që i kërkohet Kosovës një dokument i tillë të shoshitet nga gjykata kushtetuese jona, ndërsa kjo as teknikisht nuk mund të bëhet. E në këtë situatë të tillë, mes presionit të vazhdueshëm, çfarë mbetet Albin Kurtit për të bërë? Cilat janë hapat e radhës që mund dhe duhet të ndjek Albin Kurti në vazhdim, si pas jur, zoti Gashi?
Mendoj që aja që marveshja që është bërë në ofër, ajo duhet të respektohet. Mirë po, nuk mund të zgjidhet vetëm një, të merret një dokument, merret një kërkesë për këtë asociacion pa marrë parasysh çfarë martimit i japim, dhe që vetëm kjo të respektohet, vetëm kjo të implementohet pa u implementu marveshjet e kaluara që janë më tepër se 30, duke që janë 39 marveshje të tila. Sepse kjo do të ishte pa drejt në raport me shtetin tonë dhe do të ishte një bosnizim i territorit Kosovës, sa që ne e kemi pasi çfarë pasoja ka në Bosnje. Dhe nëse Bosnja nuk funksionon për më tepër se ndoshta 3 decenje, prafërsisht prej vitit 1995, nuk funksionon si shtet normal, atëherë nuk do duhej as bashkia ndërkombëtare, por këtë nuk do ta bëj Albin Kurti në asnjë variant që ne me dorën tonë të nënshkruajmë diçka që do të ishte shumë e dashur. Vetëm diçka zoti Gash, nëse Albin Kurti nuk kërkon bosnjëzimin e Kosovës, e kërkon Bashkimi Evropian? Nuk e kërkon Bashkimi Evropian. Ata pretendojnë që një asociacion i tillë sipas tyre do të ishte i nevojshëm se sipas tyre do t'i mbronte të drejtat në mënyrë më efektive e që jo krejtësisht tonë në nivelin e komunave apo të bashkive, si do që t'i quajmë. Ndërsa arsyeja se pse erdhi deri te kjo pikë janë situatat dramatike që kanë ndodhur në vitin 2004. Ku ishin trazira të organizuara në prizmin tim nga Serbia, e që erdhi deri tek djegja e disa kishave në Kosovë, që besoj që ka qenë dora e fshehur e Serbisë, dhe që fatkeqësisht një pjesë edhe të shqiptarëve të manipuluar e bën këtë. Pastaj ne kemi pas propozimin e Artisarit, me të cilin Kosova e pranoi faktikisht një solucion të tillë, mirë po ishin garancione që kur nuk u mbajtën, se Kosova do të bëhet shtet i pranuar edhe nga OKB-ja. Dhe kjo nuk ndodhi. Dhe ne faktikisht gjithmonë si shtet, themi shtet i ri, gjithmonë kemi lëshuar pen në raport me kërkesat e Serbisë që kanë bërë pararsit e Albin Kurtit dhe tani ka mbetur këti që të implementojnë diçka që prizmin tim kur nuk do duhej të bëj, sepse do të ishte fillimi i dëmtimit tepër serioz të shtetit Kosovës. Ne kemi pas kërkesa të mëhershme, të cilat kryeministra të tjerë implementuan dhe që dhanë edhe tokë të Kosovës, kjense për liberalizim të vizave, ju falen mali të zi mbi 8250 hektar tokë Kosove, më herët dikun vitin 2002 Macedonisë që tani quhet Macedonia e Veriut, ju falin 2500 hektar tokë dhe po e shohim që me potezë politike të atyre që më tepër janë për pushtet se sa për shtet, po e dëmtojnë territorin e Kosovës, po e dëmtojnë shtetin e Kosovës. Kështu që një asociacion i tillë nuk është fare i pranueshëm për qytetarë të Republikës së Kosovës. Ne di që shumë politikanë Kosovë që janë posaçërisht në opozitë. Kemi edhe analistë lloj-llojshëm të cilët propagandojnë çdo ditë që Albin Kurti do duhet ta pranonte, do thotë një asociacion të tillë dhe që Kosova do të kishte përfitime. Mirë, po askush nuk po thotë se çfarë përfitime ka Kosova. Ato janë vetëm situata të dëmshme, por nuk janë momentale. Dhe në momentin që dikush pranon një asociacion të tillë, posaçërisht me kompetenca ekzekutive, është sikur një thik mas shpinë vetë shtetit të vetë. Dhe ne duhet ta di, besoj që në Shqipëri paka shumë dihet, nuk po të flas për nivele të larta politike apo historian, pas luftës së dytë botërore, Kosova nuk kishte as asociacion, siç kërkohet tani nga Serbia, për këto komuna veriore dhe nuk janë katra, janë 10 komuna, sepse këto Serbia gjithmonë ka bërë poteza, do të thotë sikur në lojën e shahut, për përfituar në të ardhmen një copë tokë të Kosovës, një territor të Kosovës, dhe Kosova ishte faktikisht shumë a pak se ky asociacion dhe për 70 vite u bë shteti pavarur. Do thotë, ne nuk mund të luajmë me lojna të tilla, të cilat pastaj pas një periudhe kohore do të interpretohen nga Serbia, do të interpretohen nga këto komuna që ne fatkeqësisht i quajmë me shumicë serbe që janë shumica prej tyre janë fshatra dhe që këto mëkati kanë bërë të tjerët para Albin Kurtit. Ata do ta interpretojnë se kanë fuqi ekzekutive dhe do të na vije situata pastaj që kur kalojmë në pjesën veriore të Kosovës, do të na kërkojnë o dokumentacion të identifikimit, ndoshta edhe pasaporta. Ka që është situata e rëndë. Dhe posaçërisht është që në pjesën veriore është në kufi me Serbinë. Kështu që
edhe po të bëhet në mënyrë hipotetike, një gjë e tillë, atëherë do të kishte probleme në interpretimin e saj, sepse Serb apo Serbia, kinse në mbrojtje të Serbëve lokal që janë Kosovë, do ta interpreton dhe si një lloj autonomie, ndërsa ne do të themi që është një bashkim i komunave për çështje kulturore, për çështje arsimore, për çështje edukative, për çështje shëndetësore që kanë të drejtë, sepse rruga është e njëjtë. Ne kemi asociacion të komunave të Kosovës, gjë që këto komunat të tjerë, do të parazgjedhur që janë bajt, nuk kanë qenë antarë të asociacionit të komunave të Kosovës pa konatacion, pa përkatësi nacionale dhe pa ndonjë ndarje territoriale. Ishit i qartë, zoti Gashi, dhe unë falenderoj shumë për këtë intervistë në A2CNN. Faleminderit për mundësinë. Europa rrezikohet të përfshihet nga konfliktet të reja në rast se Ukraina humbet luftën me Rusinë, kështu është shprehur ministra e jashtme e Kosovës Donika Gërvalla në një intervistë për Associated Press. Gërvalla përmendi faktin se Ukraina nuk e njeh juridikisht shtetin e Kosovës, por kjo nuk do të ndikojë në mbështetjen e fortë që Prishtina po i jep Kievit. I came today in the hope that we will... Europa duhet të përgatitet për konflikte të tjera. Kështu është shprehur ministrja e punëve të jashtme e Kosovës Donika Gërvalla në një intervistë për Associated Press. Gërvalla thekson se Rusia duhet të humbas luftën në mënyrë që konflikti të mos përhapet në Europë. Sipas saj, Kosova e mbështet në mënyrë të pakushtëzuar Ukrainën, edhe pse kjo e fundit nuk e njeh akoma juridikisht si shtet të pavarur. Ukraina nuk e ka njohur Republikën e Kosovës si shtet, por ne vërtet besojmë se e dim saktësisht se çfarë po kalon Ukraina. Dhe ne e dim se ka vetëm një zgjidhje, jo vetëm për Ukrainën, por për Evropën. Duhet që Rusia të humbas luftën dhe Ukraina të fitoj këtë luftë. Për ndryshe, Evropa duhet të përgatitet për konflikte të tjera në kontinentin tonë. Balkani... Gërvalla, e cila është gjithashtu edhe zëvendës kryeministre, tha se kombi i saj vogël ballkanik bëhet gjithnjë e më i vetëdijshëm për synimet agresive të Serbisë dhe aleatit të vetë Rusisë. Gjatë vizitës së saj në Poloni, ku mori pjesë në inaugurimin e konsulatës së Kosovës në Varshavë, Gërvalla foli edhe për vizitën e presidentit të Kinës Xi Jinping në Beograd. Sipas zyrtares së lartë të Kosovës, vizita e liderit kinez tregon se Serbia e identifikon veten me kundërshtarët e demokracive perëndimore. Nuk mund të jesh në të njëjtën kohë shtet kandidati i Bashkimit Evropian dhe të jesh përfaqësues i Rusisë në këtë kohë, kur Rusia i ka shpallur luftë jo vetëm Ukrainës, por edhe perëndimit si të tillë. Gjatë vizitës së presidentit Xi Jinping në Beograd, Serbia dhe Kina folën për të ardhme të përbashkët, nënshkruan 29 marrëveshje dhe Vučić tha se kishte mbështetjen e plot të Pekinit për Kosovën dhe çështjet e ngritura në OKB. NATO duhet të jetë më e fortë dhe të shpenzojë më shumë përballë një bote gjithnjë më të rrezikshme. Këtë e tha sekretari i punëve të jashtme në Britaninë e Madhe David Cameron, që u kërkoi aleatëve të rrisin në 2.5% shpenzimet për mbrojtjen. Ai tha se perëndimi po testohej nga Irani, Rusia dhe Kina. Sekretari për punët e jashtme në Britaninë e Madhe David Cameron i bëri thirrje partnerëve të NATO-s të fillojnë të shpenzojnë 2.5% të prodhimit të brendshëm bruto për mbrojtjen, gjatë një fjalimi të rëndësishëm ku kërkoi një qasje më muskuloze të politikës së jashtme perëndimore. Ai tha se aleanca duhet të jetë më e fortë përballë atyre që i cilësoi si rreziqet më të mëdha që bota ka njohur. Sipas tij, perëndimi po testohej nga Irani, Rusia dhe Kina, që siç tha, nuk duheshin lejuar të përcaktonin të ardhmen e tyre. Jemi në një betejë vullneti. Duhet t'i provojmë kundërshtarëve tanë se janë gabim. Në samitin e ardhshëm të NATO-s, aleatët duhet të përmbushin zotimin për të shpenzuar 2% të GDP-s në mbrojtje, duke caktuar një target të ri prej 2.5%. Shefi i diplomacisë së Londrës tha se shtetet nuk po nxirrnin mësime nga lufta e plotë e Rusisë në Ukrainë, e nisur 2 vite më parë. Nëse agresioni rus na mëson diçka, është se duke vepruar pak dhe me vonesë, e fuqizon agresorin. Kjo nuk duhet të vazhdoj, duhet të tregohemi më të fort. Sa i përket luftës kundër Hamasit në Gaza, Cameron u përpoq të veçonte mbështetjen britanike nga ajo e SBA-s, duke thënë se sistemi dhe shkalla e furnizimeve me armë ndaj Izraelit ndryshon nga ajo e Washingtonit,
si pas ti është më reduktuar dhe kryet në nëmbikqyrien e politikave strikte. Presidenti Rus Vladimir Putin akuzoi Perëndimin se po çonte drejt një konflikti global gjatë fjalimit për ditën e fitores ndaj Gjermanisë naziste. Pas një parade ushtarake me tanke, avion, lufte dhe raketa ndërkontinentale, shefi Kremlinit tha se askush nuk do të kërcënonte një fuqi bërthamore si Rusia. Nuk do të lejojmë askën të kërcënoj fuqin më të madhe bërthamore në botë, Rusinë. Presidenti Vladimir Putin e shfrytëzoi fjalimin në ditën kur përkujtohet fitoria ndaj nazizmit në luftën e dytë botërore, për t'i përcjellë një mesazh të qartë Perëndimit. Duke akuzuar atë se po rrezikonte të niste një konflikt global, ai paralajmëroi se forcat strategjike të Moskës ishin gjithmonë në gjendje gatishmërie. Nga sheshi i kuq, shefi i Kremlinit tha se elitat arrogante të Perëndimit, siç i cilësoi, e kishin harruar rolin vendimtar që luajti Bashkimi Sovjetik në mundjen e nazizmit dhe shuarjen e konflikteve rreth botës. Sot ne shohim përpjekje për të shtrembruar të vërtetën rreth luftës së dytë botërore. Është e papërshtatshme për ata që janë mësuar të ndërtojnë politikën e tyre koloniale mbi hipokrizi dhe gënjeshtra. Ata rënojnë për mendoret e luftëtarëve të vërtet kundër nazizmit, vendosin në piedestale trastar dhe bashkëpunëtor nazist. Rusia do të bëjë gjithçka për të parandaluar një konflikt global. Por në të njëjtën kohë, ne nuk do të lejojmë askënd të na kërcënojë. Forcat tona strategjike janë gjithmonë në gjendje gatishmërie. Putin foli pas një parade ushtarake e cila mbahet tradicionalisht në ditën e fitores për të treguar supermacinë e Moskës, tashmë edhe në kontekstin e një lufte që po zhvillohet prej më shumë se 2 vitesh në Ukrainë. Por në një dëshmi të pasojave të luftës, Rusia shfaqi në këtë rast vetëm një tank T-34, sa ka që avionët e luftës fluturuan mbi sheshin e kuq, duke e krijuar në qiell ngjyrat e flamurit tringjyrësh. Parada përfshiu gjithashtu raketën strategjike ndërkontinentale JARS, e cila sipas raportimeve mediatike, kishte aftësinë e garantuar për të goditur një objektiv në çdo cep të globit. Në ceremoni nuk ishin të pranishëm udhëheqës perëndimor, por nuk munguan liderët e Bielorusisë, Kazakistanit, Kirgistanit, Tajikistanit dhe Kubës. Presidenti kinez Xi Jinping ka zhvilluar gjatë këtyre ditëve një vizitë në Europë, konkretisht ai është ndalur në Francë, në Serbi, ndërsa sot po qëndron në Hungari. Për vizitën e presidentit kinez, por jo vetëm, edhe për situatën më të fundit në rripin e Gazës, do të diskutojmë në këto momente me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare, zotin Mustaf Bajrami. Zoti Bajrami, mi mbroma, mirë se vini në A2 CNN. Mi mbroma, mirë se ju gjetëm, ju falënderit për ftesën. E gati pas 5 vitesh presidenti kinez e viziton Europën, si kurse thash ndalesat e ti janë Franca, Serbia dhe Hungaria. Si pas jush, cili është interesi kombëtar i Kinës në Europë dhe përse vizitë vetëm në këto tre shtete? Vizita e kësaj radhshme e presidentit të Kinës Xi Jinping në Evropë ka qitur në pa disa gjëra shumë të rëndësishme për t'i kuptuar dhe interesante. Ndër të parat do t'a përmendja shpërfaqjen në sytë e Kinës të një aleance të shteteve të cilat i ka vizituar dhe sot është në vizitë sipër. Pra, Alianca Francë, Serbi dhe Hungari, që të trija këto shtete njifën deri në një mas duke dalluar njëra pej tjetres si vende opozitare, kundërshtare të SBA-ve në Evropë. E njëra pej këtyre është aleate shumë e ngushtë e Turqisë, fjalën e kam për Hungarinë. Pra, vizita e Xi Jinpingut në këto vende veç po e shpërfaq një ambicie kineze për t'ju afruar tri vendeve të cilat politikisht dihen se janë kundër politikave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Evropë. Çështjen e dytë e cila doli në pa në lidhje me këtë vizitë është se Kina vërtet është e interesuar për zhvillimin, respektivisht për shtimin e investimeve në infrastrukturën jugore
në Evropë. Ambicjet e saj, të thëna edhe zyrtarisht, janë se Kina në vitin 2030 e mëtutje e pretendon të jetë fuqia e parë ekonomike e botës. Prandaj, ka nisë projekte rrugore shumë të rëndësishme në katër anët e botës, nga ku do t'i transporton mallrat e saj dhe natyrisht duke shtrir fuqizimin e ekonomisë e saj, do t'a shtri edhe ekspansionizmin politik dhe diplomatik. Nuk do të kaloj pa e përmendur këto me që po flasim për interesimin kines në zhvillimin infrastrukturor në përbot, projektin e rrugës së Mëndafshit që niset nga Shanghai dhe shkon në Londër. Deri më tani, Kina, si brenda vendit të saj, si jashtë vendeve, si promocione dhe ndima ekonomike, ka shpenzuar për rrugën e Mëndafshit diçka mbi 2.3 trilion dollar, e që stacionin kryesor nga ku do të shpërndahen rrugët për veritë e Evropës, për lindjet e mesme, ka jugu Evropës, juglindje Evropës, është Turqia. Pra, rruga e Mëndafshit, degazimet e saj do t'i ketë nga Turqia dhe nga andej në për Selanik, në për, nga portet e Greqis, tutje në për Serbi, Hungari, këto rrugtime infrastrukturore do të shkojnë drejt Evropës. Pra, një ndër pikat kryesore për shka ose përse Xi Jinping e viziton Serbin, Francën dhe Hungarin është edhe kjo. E treta, unë radhazi në për ambientet të ndryshme kam deklaruar haptas opinionin tim se Shtetet e Bashkuarat Amerikës perëndimin në përgjithësi e ka shumë të vështirë, ndoshta të pamundur që Serbien të hjek nga preheri i Rusis. Mbase as investimet dhe joshjet me investime nga Bashkimi Evropian dhe Shebaja është shumë vështirë që Serbien ta shkëpusin nga Rusia për shkak të lidhjeve ekonomike, historike, fetare, kulturore, strategjike që e lidhin Rusien me Serbin. Vizita e tanishme e Xi Jinping, dhe të me dhe ketë dhe për fundojnë, se përshë asë do të elaboron dhe qasjen e Serbis. Në fakt këte jam duke e elaboruar, përse në Serbi dhe Hungari. Tani, Serbia, po me dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më shumë janë të interesuara që t'ja krijojnë një opozit të fort Rusis më tepër se sa janë të interesuara që të hynë në ndonjë konflikt edhe më të drejt për drejt me Kinën për tej konfliktit për Tajvanin dhe balafacimet në rrafshet ekonomike. Vizitën e Xi Jinpingit në Evropë duhet shikuar pra edhe si mund të jetë vetëm një hipotezë, një tezë hipotetike, një nxitje apo mbështetje e shëbave që Rusis t'ia ndërpret në një mënyrë apo tjetërën intervenimin e saj, akomodimin e saj në Ballkan e ndoshta edhe ndonjë sukses në ftohjen e raporteve midis Serbisë dhe Rusisë. Dhe e katërta, përse në Francë, pikërisht. Franca njihet se është zëri më i fuqishëm, nëse guxojmë të themi, kundër interferimit të SBA-ve në Evropë. Megjithë që Macron i shpreh paknacit e veta të Francës dhe të Bashkimit Evropian në takimin që e pati me Xi Jinping, ndalesa e Xi Jinping në Paris jep për të kuptuar edhe më tutje se në një të ardhme të afërt, në betejën e saj kundër shebave në Evropë, alat kryesor brenda Bashkimit Evropian do të ketë Francën. Dhe ne do të ndalemi pak më shumë tek vizita e presidentit kinez në Ballkan dhe konkretisht në Serbi me nderime të larta, gati 29 marrëveshje të nënshkruara
Si do ta përkufizonit ju, zoti Bajrami, raportin mes Kinës dhe Serbis në aspektin diplomatik, por edhe atë ekonomik? Ju them të drejten, zonja Bruna, me gjithë që analizat e vërtetë dhe përmbajtjesore nuk mund të kryohen aqë fuqishëm duke u bazuar vetëm në artikuj që botohen në për media, në formlajme, shqoftë dhe në media botnore, por opinionet dhe analizat e vërteta në çështjet strategjike, në marrëdhënien ndërkombëtare, krijohen dhe duhet bazuar në analizat në leximin e analizave të mirëfillta të përgatitura nga analistë njohur për çështjet e caktuara, këtu edhe për shkak të hapësirës, edhe për shkak të natyrës së emisionit, më lejoni që edhe unë pra të ndalem sa do pak në mediat kryesore të botës, të cilat e analizuan këtë vizit në pyetjen që sapo tani e shtruat. Nëse i referohemi New York Times, apo AFP-s, agjencia France Press, apo The Guardian, shohim tituj të natyrës skali i Trojës i Pekinit në Evropë, port i sigurt për lideret autoritar po bëhet Beogradi, gisht në sy të bashkimit evropian kjo vizit dhe të ngjashme. Në nënshkrimi i 29 marrëveshjeve midis Serbisë dhe Kinës kësaj radhe, është edhe një hap përpara i prezencës dhe fuqizimit të rolit jo vetëm ekonomik të Kinës në Evropë. Së këndejmi, kjo vizit nga Bashkimi Evropian dhe faktori ndërkombëtar perëndimor është pa me sy të mormë, është analizuar me terme mjaft shqetësuese dhe po qetë në pa atë që vazhdimisht është thënë, se Kina për Serbien është po aq e rëndësishme sa edhe Rusia. Njëjtë kështu, Serbia, si për Rusien, njështu dhe për Kinën, është bërë një vend, një kali i Trojës për Evropën, një vend i cili, për shkak të pozite strategjike, infrastrukturore, geografike, po mundohet Vučić dhe politika serbe që t'i shfrytëzoj këto të mirat të cilat ja jep geografia saj për tërheqje ekonomike. Unë mendoj se, siç u shpreh edhe Escobar dje, Gabriel Escobar, Serbia po luan me fatin e vet dhe Kina në anën tjetër po mundohet që Serbien të nxit edhe më tutje në balafaqimin e saj me perëndimin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për të fuqizuar rolin e Kinës dhe të Rusijës në Ballkan. Marrëveshjet në rrafshin ushtarak, liberalizimi i vizave, tregtia e lirë. Ndalemi pak tek marrëveshjet në fushën ushtarake më shumë. Zoti Bajrami, me qënë se edhe Serbia ka treguar një etje gjithnjë të vazhdueshme për armatime. Në vitet e fundit Serbia jo vetëm në raport me Kinën, por në përgjithësi ajo ka shtuar për 743%, pra afër 8 fish investimet e saj dhe harxhimet e saj në industrinë ushtarake, duke i modernizuar fabrikat e saj dhe duke bler armatim nga jashtë. Duke mos dashur të ndalim në emrat e armëve dhe numrimin e tyre të tankeve, të aeroplanëve, të raketave, të dronëve që i ka marrë nga vetë vendet e ndryshme, mbase edhe nga SBA-ja, blerja e armatimit nga Kina për Evropën e natyrisht edhe për Ballkanin paraqet një rrezik potencial. Ata të cilët vazhdimisht po flasin për mundësinë e një nisje të një lufte të përgjakshme dhe të rrezikshme në Evropë, i referohen natyrisht edhe blerjeve të armëve kaq shumë në miliarda dollar
që është duke e bërë Serbia. Shtrohet pyetja, nëse ato armë nuk i blejmë për një luftë të mundshme, përse Serbia me një ekonomi relativisht të dobët, përse t'i bën të gjitha ato shpenzime. Çështja më e rrezikshme në këtë pikë, për derisa po flasim për armatimin e Serbisë, është akomodimi i raketave që bartën me dron, duke u komanduar me laser nga ambientet ushtarake në tokën serbe, që janë të parat e këtij lloji në Evropë. Serbia, sikur po do t'i thot Bashkimit Evropian dhe SHBA-ve, jam në gjendje të nisi luftë për dy arsye: për mbrojtjen e identitetit tim, fjalët e serbëve, natyrisht e politike serbe, për mbrojtjen e identitetit tim dhe natyrisht për t'i par interesat e mia afatgjata, që janë të ndërlidhura me Kinën dhe me Rusinë shumë më fuqishëm se sa që janë me botën perëndimore. E qartë. Do betemi dhe pak tek Serbia. Çfar mesazhesh mendoni se ajo i përcjell Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe Bashkimit Evropian, me këtë forcim të marrëdhënieve të saj me Kinën, dhe a është zhvendosur orientimi i Serbisë drejt bllokut të BRICS, duke u larguar kështu nga perëndimi? Nuk jam i pari që them se me këtë vizitë të Xi Jinpingit në Beograd, Serbia sikur i dha fund ëndrës perëndimore të Bashkimit Evropian, se ajo ka vërtet ambicie për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Kjo është e para. Mm-hmm. E dyta, kjo mesazhet të cilat i përcjell Vučić Evropës dhe SHBA-ve është po ajo që e thash në pyetjen paraprake, se për Serbinë qëndrimi në aleancë ushtarake, strategjike, kulturore, fetare, ekonomike, shpirtërore, jetike me Rusinë, së këndemi edhe me Kinën, është shumë më prioritare se sa ndonjë raport hipotetik që mund të krijohet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. As Beogradi zyrtar dhe as Kina kur nuk do të harrojnë sulmin, bombardimin e NATO-s që bën gjithandej në për Serbi, dhe Pekini zyrtar që i është bombarduar ambasada e saj në Beograd. Me gjithë që zyrtar të lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës deklarojnë se ai bombardim i ambasadës kineze është bërë rastësisht, gabimisht, dhe janë paguar shpenzimet e saj për rindërtimin e saj, tre diplomat kinez që janë vrarë në atë ambasad, janë paguar edhe dëmshpërblimet e tyre. Megjithatë, Kina, sikur edhe Serbia, vështirë t'i harrojnë këto, dhe në përmes fjalimit që e bëri para një turme të madhe të njerëzve, ku e kishte në krah të djathtë edhe presidentin kinez, Vučić pa hezituar fare deklaronte se miqësia e Serbisë me Kinën do të jetë e përjetshme, do të jetë e ngulitur thellë në tokë, fjali tekstuale të tij, dhe pritet që në të ardhmen të bëhen projekte gigante me të cilat do të befasojnë edhe Evropën. Se çka janë ato projekte, ende nuk është zbuluar. Edhe miqësia e çelikt në këtë mënyrë ishte specifikuar, po gjithsesi. Shkojmë pak tani në situatën në lindjen e mesme, Zoti Bajrami. Pak ditë më parë, media të rëndësishme ndërkombëtare publikuan lajmin se Hamas ka pranuar një marrëveshje për armpushim, por që nuk u pranua nga Izraeli. Përse nuk u pranua nga Izraeli një marrëveshje e tillë, dhe a mund të ketë, le të themi, një, sërish për i referohen fjallës marveshe, por që mund tjetë e fshehtë mes Benjamin Netanyahu dhe Hamas?
Në fakt e dëgjojmë këtë që ju po e thoni tani se mund të ketë ndonjë marrëveshje midis Netanyahut dhe Hamasit, është thënë, po thuhet, me të drejtë e shtroni këtë pyetje, aludoni në këtë. Megjithatë, unë besoj se as përse afërmi nuk mund të qëndroj, nuk mund të jetë e vërtet ndonjë marrëveshje sekrete, qoftë edhe e hapur midis Netanyahut dhe Hamasit. Marrëveshja e arritur, apo në fakt nuk është marrëveshje, por Hamasi i pranon kushtet dhe propozimet e grupës ndërmjetësuese, Katari, Egjipti dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për t'i pranuar disa pika në mënyrë që të ndalet lufta. Problemi kryesor është në administratën e Netanyahut, e më saktësisht në Benjamin Netanyahun. Qëllimi i tij kryesor, të cilën e kemi shprehur më shumë se një, është largimi i përjetshëm i palestinezve nga Gaza për të shndruar Gazën në një hapësirë të jetë strategjike për të ardhmen e Izraelit, nga ku do të kalon kanali që do të ndërtohet kanali Ben Gurion me një shpenzim mbi 50 miliard dollar që do t'i kushtojë Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Izraelit. E nëse nuk arrin t'i dëvoj, atëherë Netanyahu besoj bindshëm dhe palekundje se është në gjendje t'i likuidoj të gjithë palestinezët. Netanyahu e thot botnisht se ne jemi shumë larg, apo ambicjet e Izraelit janë shumë larg nga ato të cilat i ka paraqitur si pranim të një marrëveshje hipotetike të Hamasit. Çka janë ato? Më kryesorja është që Netanyahu po kërkon dje dhe sot deklarat zyrtare e Izraelit se ne nuk dëshirojmë që çështjen e Rafah ta përmbledhim në pranimin e marrëveshjes apo në tekstin e marrëveshjes të cilën e bën Hamasi. Çka do të thotë kjo? Likuidim fizik, tragedi të papar edhe më të madhe se që ka ndodhur deri më tani në Gazat të Palestinës. Po, presidenti amerikan Biden ka thënë se nuk do ta furnizoj me armë Izraelin nëse Netanyahu sulmon Rafah. Përse nuk stepet nga ky kushtëzim Netanyahu? Netanyahu është kryeministri i vetëm i tanishëm në botë i cili pretendimet e tij megalomane, vrastare, i arsyeton edhe me tekste fetare, duke i quajtur të gjitha popujt e botës dhe çdo gjallëse në botë me një term i cili sipas pretendimeve të tij duhen të likuidohen fizikisht nëse bie ndesh me interesat hebreje, më saktësisht cioniste. Netanyahu po ndonjëherë duket se është më i ashpër se sa që e ka fuqin, duke i thënë dje Bidenit, Biden, presidenti amerikan, dje tekstualisht ka thënë se nëse me këmsori ushtria izraelite Netanyahu futet në Rafah, ne do t'i ndalim ndihmat e tona për Izraelin. E që Netanyahu me njëherë mas kësaj i tha, me dashten apo nuk dashten, miqet apo armiqet tanë, ne do të futemi në Rafah, sepse në Rafah janë të akomoduar elementet, si pas Netanyahut, ekstremiste, kriminale të Hamasit, gjë që as pak nuk është e vërtet. Unë mendoj se tani ka ardhë bota. Mirë, po, a mund të ketë një ndryshim nëse ndodhë kështu? A mund të ketë një ndryshim të raporteve mes Izraelit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Mund të ketë një ndryshim vetëm për një arsye. Nëse lëvizja e studentëve, që po bëhet lëvizje globale në botë,
në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është e nivelit të vitit 1968, kur studentët e ja imponojnë administratës atërshme Amerikanët të ndërpret luftën në Vietnam dhe të tërhiqet, më pastaj, hera e dytë e levizjeve të studentëve amerikanë që bën buj dhe heroizm të vërtet, kur e detyrojnë administratën amerikanë, shtëpin e bardhë, ti ndaloj mbështetjet financiare të apartheidit në Afrikën Jugore dhe bie regjimi fashist i atëhershëm i të bardhëve në Afrikën Jugore, edhe kësaj radhe, unë mendoj se vetëm levizja e studentëve, nëse pranohet globalisht dhe nëse mund të shtrihet globalisht, do ta detyron shtëpinë e bardhë të ndryshoj qëndrimet e saj në raport me Izraelin dhe me Palestinën. Në të kundërtën, nëse nuk ka ndonjë fuqi ndikuese që do të ndryshon të këto politike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në lindjet e mesme, çdo ndryshim substancial në raportet midis Izraelit dhe Arabëve apo tani të Gazës do të ndikon të fuqishëm dhe rrezikshëm në thojza në ndryshimet e konstelacioneve geostrategjike që tani janë të akomoduara në planetën e tokës. Dhe për fund, zonja Bruna, unë mendoj se nuk do të ketë ndonjë ndryshim substancial të qëndrimeve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në raport me Netanyahun, edhe nëse Netanyahu e realizon atë që është duke e thënur për muaj të tërë, se pa hyrje në Rafah nuk ka fitore të Izraelit në Gaza. E fitorja eventuale që mund të lexohet si dështim i Izraelit, si dështim i administratës e Netanyahut, do të jetë një dhënje shpirt të ides apo të ëndrës arabe për rimëkëmbjen arabe dhe rilindjen e lindjes së mesme, që do të ishte vërtet grusht i madh i politikave perëndimore të akomoduara deri më tani në lindjen e mesme. Ju falenderoj shumë zoti Bajrami, faleminderit që ndani opinionet tuaja me ne. Ju falenderoj edhe juve për ftesën. Puna mbar jeto. Gjithashtu, një hapësirë publicitare sërish pas pak bashkë.
Asnjë dënuar nga SPAK që ka fituar liri nuk është zyrtar i lartë dhe simbol korrupsioni. Deklaratë u bë nga ministri i drejtësisë Ulsi Manja në një interpelancë me Keleda Libejain, ky fundit akuzoi socialistët dhe demokratët e rithemelimit për bashkëpunim mafioz kundër drejtësisë dhe në fund akuzat i lanë vendin batutave. Që i dërgon këshillit ministrave. Ministri i drejtësisë Ulsi Manja u rikthye në kuvend për amnistinë penale, por kësaj herë për të sqaruar çfarë ka ndodhur me të dënuarit nga gjykata e posaçme. Në përballjen me ish-ministrin e drejtësisë, demokratin Keleda Libejain, Manja pranoi te të liruar, por me kushtetut në dorë zotuase nuk bëhet fjalë për zyrtar të lartë. Ata që kanë përfituar nga amnistia me ulje dënimi dhe që janë dënuar nga GJKKO-ja, janë vetëm 8. Dhe asnjëri prej tyre nuk është simbol i korrupsionit të Republikën e Shqipërisë. Pas këtij pohimi, Lulzim Basha dhe i besuar i tij Keleda Libejain pretenduan se i çorën maskën atij që e kanë cilësuar pazar politik kundër SPAK, mes PS-s dhe PD-s së rithemelimit, kundër ju doli ministri. Pas ke liruar pra, 8, 18, 26, 116 deputet sa të jeni, këta e keni peshqesh dhe kjo ishte produkti i bashkimit tuaj të madh një muaj më parë. Shpirtëzije, shpirtëlig. Ju jeni mashtrus. Tjetër gjë thoni, tjetër gjë bëni. Nuk kam mashtruar askënd. Ju ne bëni me gazin, sepse keni me ne. Pse opozita tjetër bashkoi votat me ne? Ministri i drejtësisë është i bindur se Lulzim Basha nuk meriton të jetë i zgjedhur deputet dhe i rënditi tre çështje për të cilat një dashnor i luftës antikorrupsion duhet të jap llogari tek drejtësia. Shkoi SPAK. Edhe të kërkoi thotë, e dashur drejtësi e re në Shqipëri, unë vijem dispozicion që të hetohem për rrugën e kombit sepse i kam shpëtuar me raport mjeku. Kam një çështje të lobimit rus që e ka pushuar për uria Tiranës, po du ta hetoni ju. 21 janari është krim shtetror i pahetuar. Por Basha ka avokat. Ishte Alibeja që i tregoi Manjës se ku duhej të ishte nëse do të funksiononte drejtësia. Ti do ishte te 313-a. Marmën dosje 184 dibërs. Ore, unë kam qënë gati dhe jam gati, tia je gati për ato që fola unë që kem të dy bashka tje. Manja nuk ishte ardhur i armatosur vetëm me argumenta, emra apo nene të kodit dhe kushtetutës. Replikat i solën edhe rasin e shkëmbimit të batutave. Ore, ti je i paknaqur dhe me vetën, si njeri. Ti kur su knaqë kur të bëni Berisha ministër drejtësie, s'ke për të knaqë këtë dynja. Dërsa ti, kujdes për bojën. Herë tjetër nëzi pak ma shumë. Të gjelën lesh të mingoj. Ty, edhe ati që mungon sot. Mu më dhimë sot vetja, sepse ty të shtohën flokot më mbijën, edhe kam halin tim, s'kam halin ton. Dhe teksa ende debatohet për ato që la pas amnistia që erdi nga bashkimi i votave, një sfid edhe më e fort të shhedur nga qeveria Rama në kuvendin e Shqipëris për opozitën. A du të ketë bashkëpunim prej saj për super komisionin antikorupcion dhe prekjen e reformës në drejtësi. Opozita shfrytëzoi diskutimet në kuvend për marrëveshjen me KFV-n gjermane për të sulmuar kryebashkiakun Erjon Veliaj. Demokratët shkuan më tej me akuzat për inceneratorin e Tiranës, ku sipas tyre pastika edhe iranian dhe rus. Socialistët i dolën në mbrojtje, ku Fatmir Xhafa u kujtoi prezumimin e pafajsisë dhe kërkoi që të mos i bëhet gjyq publik bashkisë. Gjermanët po japin përmes KFV-s, Bashkisë së Tiranës, një kredi prej 50 milion euro për transportin e gjelbër, por më parë duhej vota jeshile parlamentit. Zakonisht atë nuk e kursen as opozita, por ky nuk ishte rasti. Demokratët e shfrytëzojnë faltoren për të sulmuar kryebashkiakun Erjon Veliaj. Transporti i gjelbër të Tiranës, me thënë drejtën, të kapë qeshmja. Nuk ka shkojmë më tej në akuzat për inceneratorin e Tiranës, pas të cilit sipas tij ka iranian dhe rus. Seancën tjetër do t'ju paraqesim edhe skapit tuaj të partisë, por dhe ju dhe qytetarëve edhe përfshirjen ruse në kompaninë e inceneratorit Tiranës, por edhe të Lali Vjesit, me emra, me data, me kontrata. Është momenti për të marrë terren socialistët. I pari në mbrojtje për kryebashkiakun doli Toni Gogu. Dole dhe e lexove fjalimin e kolegut Berisha, na mungon shumaj. Nuk na e sjell dot flamur. Na merr malli, është e vërtet, po ti nuk na e sjell dot. Mos u merr me Erjonin. Erjoni ka punët e veta, ka gjithë udhtimin e vet, ka udhtimin e vet. Ti shko përgjigju kryetarit të grupit, këtë bëjti. Mediokër je kur flet në emër Zotit dhe mbron djalin. Të gjithë ata që kanë punuar bashkë, çohen në mënyrë. Ai dutrin sepse e din që baba
ju lutem. Fatmir Xhafaj kërkoi që debati të kthehet në shinat e procedurës parlamentare, të diskutimit të marrëveshjes si vlen kryeqytetit, ndërsa si jurist u kujtoi opozitarëve parimin e prezumimit të pafajësisë për drejtorët e bashkisë, ndërsa deklaroi mbështetjen për kryetarin Erjon Veliaj. Po unë besoj vetë bashkia e Tiranës, te kryetari i saj, te ekipi drejtues i bashkisë dhe mbi të gjitha të specialistët dhe punonjësit e saj, falë të cilëve. Kjo Tiranë është shumë e mirë dhe më zhvilluar se ç'ishte para disa vitesh. Sa është numri? Teksa deklaroi votën kundër për marrëveshjen e kredis 50 milionë eurose. Kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi, argumentin e mbështetit të kfati fondeve për inceneratorët. Ndryshe nga ju që keni besim tek ajdutët si administrator, ne kemi besim që paratë e shtetarëve shqiptar do duhet shkojnë për shërbime ndaj tyre. Dera e kësaj kredie që i vjet në dispozicion Bashkisë Tiranës drejtuar nga Erjon Veliaj është eksaktësisht e barabartë me vlerën që deri në këtë moment Prokuroria e Posaçme ka konstatuar që janë vjedhur nga inceneratori i Tiranës. Lumit akuzave ju kundërvoj një pyetje nga socialisti tjetër Erjon Braçe, pyetje që mbeti pa përgjigje. Po pyes. Ku ti kanë marrë vllajin? O vlla. Kemi vlla si e vlla. Në Gjermani, muaj më parë, për trafik drogë. Do të fokusohemi në zhvillimet politike, unë kam në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente në kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Luciano Boçi. Zoti Boçi, mi mbroma, faleminderit shumë që jeni na dy CNN. Faleminderit ju. Fillimisht do doja opinionin tuaj lidhur me atë se çfarë ka propozuar kryeministri Edi Rama 2 ditë më parë në një fjalim të gjatë gati 120 minuta në një mbledhje cilësuar si e jashtëzakonshme me grupin parlamentar dhe por dhe me ministrat, kundër të tjera është propozuar një draft rezolut që synon thellimin e reformave për mirëqeverisjen, për sundimin e ligjit, por dhe për luftën kundër korrupsionit. Edi Rama ka kërkuar dhe bashkëpunimin e opozitës. Në këndvështrimin tuaj, duhet ta marrë në konsiderat Partia Demokratike këtë ofertë? Tani, ajo që merret në konsiderat duhet jetë diçka e sinqertë, e vërtet, dhe që përputhet në vazhdimësi logjike, politike me atë që ka ndodhur para deklaratave, apo ofertës që Rama ka bërë. Në qoftë se ka një aleat kundër korrupsionit sot në Shqipëri, qytetarëve bëhet fjalë, unë mendoj që është pikërisht opozita, sepse është opozita ajo që ka denoncuar aferat më të mëdha, dhe është opozita që ka shtyrë spakun që të ndërmarë hetimet për këto afera, qoftë afera inceneratorëve, sterilizimi, kjo e bashkisë Tiranës, që përfshin edhe 5 dhënë dhe inceneratorët, si kurse dhe aferat të tjera. Dhe në këtë aspekt, qëndrimi i kryeministrit nuk është i sinqertë. Është hipokrit, sepse aje ka anatemuar, pikërisht opozitën me ushtarët e ti politikë për denoncimet që ajo ka bërë. Në atë mirë qeverisjen, bashkë qeverisjen, ne nuk kemi pjesë e bashkë qeverisjes, ne jemi opozita, jemi opozita politike. Si përponi ju pikrisht të komision të posaqëm parlamentar për mirë qeverisjen? Pra, si ju t'ingëllon juve? Bruna, po, pra, se këte po thoja, ka një loj absurditeti. Dhe nuk është i paqëllimshëm ai lloj absurditeti. Ajo fjala është futur me qëllim aty që të duket sikur Rama është ai bamirësi i madh që në këtë situatën e mirë qeverisjes, që realisht është keq qeverisje, a i kërkon të përfshi dhe opozitën. Si duket këtu nga tronë opozitën reale me atë opozitën fake që deri tani e ka pasur në gjepin e vetë dhe e ka komanduar si ka dashur a i. Pra s'ka lidhje opozita me qeverisjen, në fakt e mban në balancë dhe shë atë pjesën e kontrollit opozitës në përmjet mekanizmave parlamentarë. Por këto mekanizma parlamentarë që zotron opozita janë goditur në themelet e tyre. E kam fjalën për ligjin e komisioneve hetimore, e kam fjalën për komisionet hetimore të ngritura që sabotohen në mënyrë të vazhdueshme pikërisht nga majoranca, sikurse e kam fjalën edhe të mos përgjigjes së kryeministrit ndaj interpelancave që është një element kontrolli parlamentar i opozitës
që thirora ndaj ti duke ju justifikuar që ai s'mund hi për çështje karakteri personal, ndërkohë që çështjet nuk janë karakteri personal, janë çështjet e keqeverisjes që kanë bënë me qendrën e Shqipërisë një qendër ose një vatër e trafikimit të drograve të ndryshme. Është një shqetësim që lidhet me kanabizimin e vendit, sikurse ka dhe shqetësime të tjera, cilave kryeministri është i detyruar të japë përgjigjen, sepse është pasojë e qeverisjes së tij. Mos vazhdojmë për pjesën tjetër, ku ai pretendon që opozita të jetë pjesë e kontributit për çeljen e negociatave që janë hapur 5 herë në fakt sipas Ramës deri më tani dhe për antarësimin e Shqipërisë në BE. Por Rama në fjalën e tij dy orëshe ka refuzuar të pranoj kontributet e opozitës. Madje i ka anatemuar dhe ka harruar që ishte Partia Demokratike që nënshkroi marrëveshjen e stabilizim asocimit, ishte ajo që liberalizoi vizat dhe punoi për marrjen e statusit vendit kandidat dhe ishte Rama ai që në 2013-ën pengonte me gjitha format dhe mënyrat marrjen e statusit të vendit kandidat sepse nuk jepte konsensus për miratimin e paketës ligjore prej 5 ligjesh që do i hapte rrugën marrjes së statusit vendit kandidat. Apo jo, kanë qenë kodet rrugore kurudhor, ligji për prokurorin dhe Jusi Likimi ka qenë për çështjen e këshilltarëve të Fierit dhe pati dhe bojkot nga ana e Ramës në momentin që ishte në opozitë. Pra kemi një hipokrizi totale, cilën Rama kërkon ta shfrytëzojë. Deri tani Bruna ka folur dhe ka thënë që majoranca ka korur suksese, reformat janë të mrekullueshme dhe këto do i hapnin dyert të Shqipërisë për në BE. Ku janë reformat? Reformat janë dështuara dhe ku Shqipëria sot në situatën që është dhe Shqipëria është dështuar pikërisht nga kjo qeverisje dhe Rama tani në momentet e fundit të vitit fundit të sundimit të tij kërkon në që të bëj bashkëfajtore opozitën, e cila e ka dhënë kontributin e saj. Çdo herë, jo vetëm me deklarata, ka miratuar të gjitha ligjet që kanë bënë me integrimin e Shqipërisë në BE. Ka kërkuar madje respektimin e të gjithë direktivave të BE-s të shkelura me dyja këmbët nga Rama. Rasti i inceneratorëve, për shembull, është një shkelje me dyja këmbët i direktivave të BE-s për politikën e menaxhimit të mbetjeve të ndërmarrë nga qeveria shqiptare, parashikuar dhe në strategji, sikurse dhe raste të tjera. Dhe jo vetëm kaq, e ka shprehur padijshmëri në të gjitha institucionet. Zoti Boçi, ajo opozit fake që ju cilësuat pak më herët, ajo reagoi menjëherë sapo përfundoi fjalimin e gjatë Rama e shprehu kundërshtin e ti, zoti Basha, që nuk do tjetë pjesë e këti komisioni, ma dje një ditë më pas, zoti Ali Beja i tha që doli fjala jonë, kur kishim denoncuar, kishim shprehur shqetësimin, se majoranca po përpiqet të kap SPAK, po përpiqet të zbus forcën godise të SPAK-ut, për mes këti super komisioni, i cili, ndër të tjera, do të synoj luftën kundër korupcionin. Ndërkaq, nga na juaj, diçka zyrtare nuk ka, ka qenë dje zoti Bardhi i pyetur nga gazetarët. Po, zoti Bardhi ka qenë korrekt në shprehjen e tij, përderisa projekt rezoluta është një projekt rezolut e lexuar në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Dhe përderisa ajo kërkon angazhimin e opozitës, duhet të ishte një projekt rezolut e ardhur në mënyrë zyrtare, ndoshta e para konsultuar në qoftë se do kishim rezolut për bashkët në emër të qëllimeve më të mëdha për të politikës, pra në emër qëllimeve për vendin ton, ku opozita tipte kontributin e saj. Mënyra e ardhjes së kësaj projekt rezolute, të ardhjes në përmjet një deklarate publike pa dijenin e opozitës, ku kërkohet bashkë pjesmarja opozitës, duket një mënyrë që opozita ta refuzoi atë projekt rezolut dhe futja e termave që ne i gjykuam. Kur thoni pa dijenin, nuk është diskutuar diçka e tillë më herët, pra letimi ka qenë një ftesë pardje për herë të parë? Po, për herë të parë ka qenë leximi i saj në
mbledhjen e grupit parlamentar dhe kjo nuk është as pak korrekte, pra nuk është as pak dhe e sinqert, nuk është një dorë e shtrirë thash për qëllimet më të mëdha për te politikës, por është një mënyrë e re të bërit politik me qëllim që dhe të shmanget debati për çështjet e mëdha që janë sot dhe të zhvendoset në atë që ja opozita nuk është e gatshme të bashkëpunojë për të mirën e të ardhmes së Shqipërisë, ndërkohë që ky bashkëpunim i ynë ka qenë më së i plotë dhe ka të kaluar çdo ambicie personale tonën politike si forcë politike kur bëhet fjalë për të mirën e vendit dhe për të mirën e Shqipërisë, sepse ky është realiteti. Dhe në rastin e reagimit të zotit Basha, siç duket Rama ja kishte dërguar sinjalet dhe ai gatshëm i ka rënë siç do herë i bie grepit që Rama e hëfë në ujrat ku do të peshkoj. Në rasin konkret, ne jemi shumë... Po ka shpreur një shqetsim, zoti Boqi. Shpreur një shqetsim... E ka shpreur dhe më herët. Jo, një shqetsim cilin ai nuk e ka shqetsim, në fakt, sepse mendoj që edhe ai është pjesë e kësaj lojës, pse nuk e ka shqetësim, sepse të bësh opozitë sot duhet bësh beteja opozitare. Të bësh opozitë nuk do të thotë që ti thjesht me fjalë të dukesh sikur je i ndryshëm nga qeverisja, por duhet përplasesh dhe të kërkosh drejtat e tua në parlament, kur ju mohuan të drejtat të opozitës në parlament, që doli që kishte drejt opozita, zoti Basha nuk bëri asnjë protest apo jo. Pa. Nuk bëri asnjë solidaritet, asnjë lloj lëvizje. Dhe zoti Berisha, për shembull, fjalën e tij, se dua të them ku është burimi i vërtetës. Beteja është ajo që ndan mashtrimin nga e vërteta, e ka përcaktuar, dhe beteja opozitare është ajo që ndan opozitarin nga jo opozitari. Momentin kur ti gjen një dritare të kotë dhe kërkon që me fjalë bësh opozitë, atëherë nuk e bën opozitë, por po bën sikur gjoja po bën opozitë. Pra ta ndaj mirë dhe këtë pjesën të diversionit që zoti Basha mundohet parakaloj në deklaratat e tij dhe ndërkohë nuk bën opozitë, e kemi parë dhe më herët, është një filmi përsëritur, u mendoj që mos të ngecim aty, por të vazhdojmë tek opozita e vërtet dhe tek qëndrimi i saj koherent, real dhe konkret në raport me zhvillimet politike të vendit, në raport edhe me demarshet e Ramës. Çështja e komisionit, pas komisioni është një komision i cili kërkohet ndërtohet për të pranuar nga Rama pikërisht atë që ne kemi thënë. Kemi thënë që reforma drejtësi është e dështuar. Dhe jo vetëm reforma drejtësi, e ka dëshmuar në vetin, e ka dëshmuar në mënyrën si drejtohet dhe drejton hetimet SPAK-u, mënyrën si funksionojnë sot. Është një pranim nga ana e Ramës përderisa kërkon të ngrej këtë super komision kundër korrupsionit, po pranon edhe Rama se reforma në drejtësi apo SPAK ka dështuar? Rama e ka pranuar një gjë tillë në rreshtat e deklaratave të tij dhe të ndërtosh një super komision kundër korrupsionit do të thotë që kryeministri pranoi që ministritë e tij kundër korrupsionit, drejtoritë e tij kundër korrupsionit se ka pasur dhe rang ministri, të tëra nuk kanë bërë punën dhe vetë SPAK-u i tij, sepse thotë që e kam krijuar unë dhe normal ne ja lëm drejtën që ta thonë një gjë tillë, pra e ka pjell PS-ja SPAK-un. Dhe ai ka dështuar, sepse në realitet ne sot prej kaq vitesh nuk kemi dënime pikante, nuk kemi sekuestrime pikante të fondeve publike, nuk kemi akuza për grup strukturuar kriminal për gjitha aferat, madje nuk kemi as sekuestro për ngjarjet kriminale siç është PSD-ja. Pra në thelbin e tij Rama në rreshta e pranon këtë lloj dështimi dhe në këtë rast kërkon që ta paraqes këtë dështim jo si funksionalitet i qeverisjes së tij, madje ta paraqes si merit se ai krijoi dhe institucionin e gjykatës dhe prokurorisë posaçme, por siç duket sheh që pengesa kryesore i qen ka opozita në realizimin e reformave tashmë të provuara, dështuara, nuk është vetëm reforma drejtësi, janë gjitha reformat, shëndetësi, arsim dhe kudo një... Ky superkomision, një... zoti Boqi, a mund të shihet kur të ngrihet? Si një strukturë paralele e SPAK? Jo, një komision parlamentar është një komision parlamentar dhe tani, në qofse unë do them se ç'është një komision, do duket dhe do ketë interpretime se unë di se çfarë do bëja i komisioni, unë isem nga përvoja parlamentare. Komisioni është propozues ligjesh.
dhe parlamenti është ligjvënës, nuk është institucion në paraleli një sistemi drejtësie. Madje një tentativë Rama e bëri për pasur një superkomision për kontroluar drejtësinë në rastin e komisionit ad hoc, në kryet cilit do vendoste zotin Shalsi, si pas parashikimeve gjoja kushtetuese që parlamenti duhet të ushtrojë kontrol në mënyrën se si realizohet reforma në drejtësi dhe si veprojnë institucionet e drejtësisë, gjë që u refuzua me forcë nga ne, nga Partia Demokratike, dhe sigurisht Ramës i ngeci Sharra ngosht në këtë rast, do shta kërkon një lloj artifici tjetër duke futur ato mirë qeverisjen, duke futur sundimin e ligjit, që duken tokë fjalëshat bukur, por që në realitet duan që të fshejnë pikërisht situatën në cilën gjendet Rama, i kapur tërsisht në korrupsion, jo vetëm qeverisja e tij në nivel qendror dhe lokal, por dhe vetë personalisht Rama, është pjesë e dosjeve hetimore të Spakut, por që Spaku nuk guxon ta përmend dhe ta thrasat që as në këtë realitet që ju sapo e përshkruat, i zhytur në korrupsion. Pse pikërisht tani e kërkon Edi Rama ngritjen e këtij komisioni, pra këtë reformim të thellë, këtë draft rezolut? Pse pikërisht tani, zoti Boçi, sipas jush? Po jemi në situatë zgjedhore, keni një vit para zgjedhjeve dhe Ramës i kanë rënë të gjitha opsionet e vizioneve, programeve dhe s'ka si paraqitet para publikut apo para votuesit se çfarë ai do bëj, pasi nisi të bëj reformë dhe i dështoi, nisi të bëj drejtësi dhe i dështoi, nisi të bëj gjoja reforma në shëndetësi dhe i dështuan. Sot nuk ka shëndetësi falas, apo jo, dhe ne paguajmë akoma më shumë para për shëndetin tonë dhe sigurinë tonë shëndetësore. Dhe sot nuk ka reformë në arsim, sepse niveli i arsimit para universitar në Shqipëri është skandalos, është në renditet ndërvendet e fundit në botë për këtë nivel, sikurse arsimi lartë nuk përllogaritet fare si një arsimi lartë që mund të jetë konkurues në raport me universitetet e tjera. Pra e bën thjesht për të gjetur ato kartat elektorale në një moment vështirë të qeverisjes tij dhe madje për të devijuar edhe atë debatin e sotëm politik që domosdoshmërisht zduan mediat diku afër Ramës, ai është përqendruar pikërisht tek korrupsioni pandemik që ka zaptuar të gjithë hapësirën e qeverisjes së Shqipërisë tash në të gjitha nivelet. Dhe madje është qelizor, është kapilar korrupsioni, nuk është një korrupsion siç e përshkruan ai dikush mitmarrës, nuk është një korrupsion thjesht një korrupsion që e ndeshin në zyrat e shërbimit të qytetarëve, është një korrupsion që e ndeshin në raportet e qeveritarëve, një korrupsion që vjedh 100% fondet publike, një korrupsion që ka krijuar kushtet që në Shqipëri të pastrohen parat e krimit të organizuar, jo vetëm shqiptar, por dhe të krimit ndërkombëtar. Dhe ka një ballafaqim shumë thjesht, Bruna, që duhet ta bëjmë. Raporti i Spakut dhe ajo çka tha raporti i kryeministrit. A përputhen me njëra tjetrën se Spaku me ka pjellë Rama dhe Spaku në raportin e tij para një muaji përcaktoi qartë azi që ai një grupet kriminale shumë potente në Shqipëri, fuqizuara me strukturë, u thënë, të barabartë me Koza Nostrën. Spaku deklaroi që policia është e pabesueshme sepse krerët e saj janë të lidhur me krimin e organizuar. Spaku, në bazë të informacioneve, pohoi që ka një fuzion të politikës me krimin e organizuar dhe madje, sidomos kjo është zhvilluar në pushtetin lokal duke kursyer deputetët. Pra kjo situatë e cila është reale në fakt dhe unë kam thënë, kam ngritur pikpyetjen kur Spak i di pse nuk vepron. Dhe kemi një kundërshti panoramën që paraqiti Rama, Shqipëria paska qenë, më thënë, e keqe e zez dhe ky na paska shpikur pikërisht e rrotën e drurit shtetin. Nga 1913 si pas Ramës nuk ka pasur shtet, e bëri Ismail Gjemali në 12-ën, po nuk e vazhdoj do dhe doli tani ky në 2013 që bëri shtet dhe kyna qenë ka ai shteti. Shtetin kjo e konsideron vetëm penalizues, sepse shteti është shërbim. Dhe për par kush është shteti, mund pyse çdo qytetar që numëron qindë darkat e ti, dhe jo këtë shohë qeveritarët e Ramës që numërojnë miliona dhe
kur thohet 10 milion, a mëse nuk është vjedhja jo, 10 milion nuk është aferë, duhet jetë 100 milion që të quhet dhe të konsiderohet aferë. Kjo është situata dhe kjo është e vërtetë. Unë ju falenderoj shumë zoti Boçi për intervistën për kohën tuaj. Faleminderit dhe ju. Të gjitha bizneset të cilat zotërojnë pajisje të rrezikshme për njerëzit dhe ambientet të tilla si bombola, kaldaja, pajisje për shuarjen e zjarrit, kanë për detyrim të pajisje me kontratën e sigurimit. Është ky vendim i cili ka hyrë tashmë në fuqi pak muaj para sezonit veror. Për para sezonit turistik, bizneset të ndryshme si bare, restorante, kafene, hotele, institucione arsimore apo dhe shëndetësore, të cilat kanë produkte që paraqesin një rrezikshmëri për ambientin, por edhe për njerëzit, duhet të disponojnë kontratën e sigurimit pikërisht për këtë produkt. Për të paraprirë ngjarjeve të rënda të cilat kanë përfshirë vendin vitet e fundit, sidomos gjatë sezonit veror, por edhe për të shtuar sigurinë, bizneset duhet të zotërojnë kontratën e sigurimit. Vendimi i publikuar në fletoren zyrtare është detyrues për të gjitha bizneset. Të gjitha kategoritë e operatorëve ekonomik sipas këtij vendimi do të jenë përgjegjëse për të përmbushur detyrimin për të lidhur kontratën e sigurimit të përgjegjësisë civile, si dhe për rinovimin e saj pa shkëputje përgjatë të gjithë periudhës së shfrytëzimit të pajisjeve apo instalimeve nën presion. Kanë qenë jo të pakta shpërthimet e bombulave që kanë marrë dhe jetë njerëzish, ndaj ky vendim i pritet nga institucionet kontrolluese të tregut. Drejtori i Zjarfikses Tiranë Shkëlqim Goxhaj tregon jo vetëm rastet, por dhe produktet që paraqesin më shumë rrezikshmëri si pasojë mos sigurimit të pajisjeve. Sa i përket sezonit turistik, është vërtet problematike përdorimi i bombave të gazit, i depozitave dhe të gazit të lëngshëm në përgjithësi. Kjo është parë në vitet e fundit ku ka pas edhe ngjarje me pasoja fatale, po thuajse në gjithë qytetet bregdetare ku zhvillohet turizmi. Kjo ndodh më shumë për arsye sepse aty biznesi është në pak muaj të vitit dhe qytetarët ndoshta nuk bëjnë trajnimin e dur dhe nuk kanë informacionin e dur. Rrezik paraqesin edhe bombulat mbi 5 litrshe që i përdorim në shtëpi apo biznese, gjithashtu të detyrueshme për t'u nënshtruar sigurimit, janë dhe kaldajat e avullit, pajisjet e cilësuara nën presion, ato për gazra teknik hidrogjen e oksigjen, stacionet e hidrokarbureve, si dhe linja teknologjike e pajisjet për shuarjen e zjarrit. Përveç këtyre bombulave, të tjerët unë duhet t'i kushtojmë rëndësi jo pajisjet rrezikshme, por t'i kushtojmë rëndësi njohurive dhe trajnimi që do të bëjnë punojësit që do punojnë në këto biznese. Pra sa më shumë njohuri të kenë, sa më shumë të trajnuar të jenë, qoftë edhe kur ka rrjedhë gazi, asnjëherë nuk do të kemi shpërthim. Sigurimi detyrueshëm do të kryhet vetëm pasi operatori ekonomik ka regjistruar pajisje nën presion pranë Inspektoratit Shtetëror Teknik dhe Industrial. Ky institucion do të kryejë edhe inspektime në mënyrë që të garantohet zbatimi i rregullave të reja nga subjektet. Vitin e shkuar, shqiptarët importuan nga jashtë rroba me vlerë mbi 69 miliard lekë, kjo pasi në vend industria e veshjeve është pak e zhvilluar. Aktor nga ky treg thonë se vendi mund të kthehet në shtëpi mode duke transformuar sektorin fason. Dëshira ime është që të hap një atelier dhe pse jo të kemi brendin tim. Elvina mendon se ka ardhur koha që fasoni të tejkaloj veten, të kthehet në shtëpi mode. Unë mendoj që ka përpara shumë industria e veshjes, por gjithsesi mendoj që mungojnë talenta gjithashtu, por që brezi jon po rritet shumë edhe mendoj që do përparoj akoma më shumë e vitet ardhshme. Me sloganin moda është e përjetshme, të kultivuar që në moshë të hershme edhe për Emanuelën, ka ardhur koha e veshjeve made in Albania. Që e vogël e kam patur me pasion të botën e fashionit, mendova pse jo shkollën teknike ekonomike, duke qenë se aty më ofroheshin gjitha ato kriteri që unë doja, do më thënë edhe qepja e një veshje dhe realizimi, do më thënë disenjimi i veshjes e gjitha, do më thënë të gjitha hapat më ofroheshin aty edhe thash pse jo. Të dhënat nga drejtoria e përgjithshme doganave tregojnë se vetëm vitin e shkuar u importuan nga jashtë rroba me vlerë mbi 69 miliard lek. Për stilistën e re, ky është tregues se shqiptarët duan të vishen mirë dhe industria e modës vendase mund të ofrojë shumë mundësi punësimi.
ka shumë fasonerie dhe biznese të vogla ose të mëdha që kërkojnë punëtor, por gjithashtu mendoj që ndoshta nuk do fokusohem direkt për të gjetur një punë, por që nuk dyshoj që s'do e gjej dot, por mendoj që të kryej edhe fakultetin dhe pastaj pse jo, të shohim diçka më konkrete. Nevojën e transformimit të manufakturës e pranojnë edhe përfaqësues të institucioneve. Vrapi me pengesa i fasonit mund të marrë fund vetëm me ndryshime në drejtim të kualifikimit të burimeve njerëzore dhe teknologjisë. Për të ndryshuar teknologjitë, për të ndryshuar qasjen, për të ndryshuar mënyrën se si funksionojnë, të pasqyrohet sa më shpejt kjo përpjekje edhe tek shkollat tona dhe të afrosit tan, me qëllim që breza që do dalin nga këto shkolla të njihen që gjatë vazhdimit të shkollës me gjithë ndryshimet të mëdha dhe të përshtaten sa më shpejt kur ato të dalin në tregun e punës. Aktualisht në vend janë rreth 400 vajza të regjistruara në shkolla apo që ndjekin kurset të përgatitjes në industrinë e veshjeve. Deri në vitin 2026, ky numër pritet të arrijë në mbi 600. Me qëllim shndrimin e sektorit fason industri mode, Shqipëria do të ketë një akademi ekselence. Pjesa akademisë do të jenë jo vetëm gratë dhe vajzat shqiptare, por edhe punojësit e huaja pjesë të sektorit. Shqipëria do të ketë një akademi ekselence për modën. Kjo me qëllim transformimin e sektorit fason në industri të mirëfill të veshje. Akademia e ekselencës nuk është gjë tjetër, vetëse është një akademi ku kushtet, një nga kushtet është që të paktën të gjithë pjesëmarrësit të kenë mbi 3 vite eksperiencë në këtë sektor, pra ta njohin sektorin. Bëhet për ato njerëz, për ato student, të themi që kanë mbaruar inxhinierin politeknikun për sektorin e veshjeve të kputucës, por pse jo edhe për studentët e gjimnazeve e shkollave personale, të cilat janë diplomuar, të themi, po në këtë sektor. Ky është objektivi i bizneseve në sektorin e manufakturës, të cilët duan të shkëputen nga varësia ndaj kontratave të huaja dhe të bëjnë vetë të plot të gjithë ciklin, duke filluar me prodhimin, modelimin e produkteve deri tek shitja e tyre. Ekselenca nuk është gjë tjetër veç se është krijimi i një poli të mirëfillt, studimi, kërkimi dhe certifikimi të mallrave. Pra, në vetvete do jetë prototipia, pra do të krijohen, do të realizohen prototipe të reja, modelesh, që të cilat do të jenë mbështetje për bizneset për të promovuar dhe për të pasur të mundur të themi hyrje në treg me modele të reja. Pjesë e akademisë do të jenë jo vetëm gratë e vajzat shqiptare, por edhe punonjësit e huaja pjesë të sektorit. Nga ana tjetër do jetë certifikimi i këtyre materialeve, pra certifikimi i lëndëve të para, testimet të gjitha llojet e tjera dhe patjetër palon mangut dhe do jenë edhe trajnimet. Pra qendra ekselencës do i ketë në fokus sa edhe trajnimet për të themi punojësit aktual që kanë bizneset, por edhe për punojësit e rinj që ato do fusin brenda ambienteve të tyre të punës. Aktualisht në sektorin fason në vend janë të punësuar rreth 60.000 persona, ku pjesa më e madhe sipas të dhënave të Inspektoratit Shtetëror të Punës janë me pagë minimale 40.000 lekë. Turistët gjithnjë më shumë po vizitojnë Shqipërinë. 794.000 huaj hynë në territorin shqiptar në muajin prill, një shifër kjo 30% më e lartë se njëta periudhë një viti më parë. Për historinë, kulturën, pushimet apo dhe sportet të ndryshme, 30% më shumë turistë zgjodhën të vizitonin Shqipërinë në muajin prill. Ministre e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro bëri të ditur se 794.000 ishte numri i huajve që hynë në territorin shqiptar gjatë muajit që lan pas, duke arritur kështu shifrën më të lartë në këtë fillim vit. Më kryesorët mund të përmendim faktin që ne në Shqipëri tashmë kemi filluar që të ofrojmë një set shërbime. Nga toku apo ajri, mbi 2.3 milionë është shifra totale e flukseve turistike hyrëse në 4 muajt e parë të vitit në vendin tonë, 38% më shumë se janar-prill 2023. Nëse kjo e curi vijon, sipas ekspertëve mund të përkthehet në një faktor pozitiv për ekonominë. Nëse vazhdojmë me këto ritme, do të kemi një impakt në ekonomi me një rritje prej të paktën 2% më shumë se sa viti i kaluar. Për këtë sezon veron, mbi 110 operatorë turistik detar janë të certifikuar dhe mbi 600 udhërrëfyes turistik të certifikuar si një domosdoshmëri për turizëm të sigurt. Në 2024, numri turistëve pritet mbi 14 milionë. Që nga viti 2017 janë më shumë se 37.000 të huaj që kanë marrë leje për të punuar në Shqipëri. Shifra pritet të dyfishohet së afërmi, pasi vendi pritet të marrë 40.000 punonjës të tjerë nga jashtë. Megjithatë, ekspertët thonë se as kjo nuk e zgjidh problemin, ndaj kërkojnë reforma për të frenuar emigrimin. Jemi në përfundim të një kontrate me një shtet
i cili ka punëtor shumë të kualifikueshëm, shumë të mirë, shumë profesional. Eksperimenti për të sjellë punëtor nga jashtë do të vazhdojë, kryesisht për sektorin fason dhe atë të turizmit, janë rreth 40,000 të huaj që pritet të vinë në Shqipëri në muajt në vijim. Unë kam një mendim se mund të vinë nga Filipinët, filipinezët, por në që sa ta do vinë, kanë treguar që janë më stabil për të qëndruar në Shqipëri, janë më ose pak të në forca punëtore femër, janë më të qëndrushëm dhe nuk e marrin riskun për të emigruar në vende të tjera. Të dhënat ndërkohë tregojnë se vitin e shkuar u paisën me leje pune 9825 shtetas të huaj, me një rritje prej 18.3% në raport me 2022-shin, që nga viti 2017 janë më shumë se 37,000 të huaj që kanë marrë leje për të punuar në Shqipëri. Kjo me qëllim mbushjen e boshllëkut të krijuar nga emigracioni. Është një zgjidhje e shkurtër. Neve me këto duhet të merremi, të rregullojmë brenda vendit ton sistemet që mund të na sjellin punonjës, të mbajmë këta që janë aktualisht, të rrisim pagat e punëtorëve tan, sepse po të bëjmë një përllogaritje, kostoja e një punonjësi të huaj është shumë herë më e lartë se sa e një punonjësi në Shqipëri. Sipas të dhënave nga Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive, pjesa më e madhe e punonjësve të huaj që kanë ardhur në Shqipëri deri më tani janë nga Turqia, Egjipti, Filipinet, India, Kina apo Ukraina. Po, sa kushton një punonjës i huaj? Për të asin një punonjës, kosto shkojnë deri në 3500 euro. Për bileta avionit, ushqimi, kostot që duhen për vizën, agjensia e rekrutimit, edhe pagesa pastaj që duhet të jetë përfshirë brenda në këtë kosto. Të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se ndërkohë janë 74,730 shqiptar të regjistruar si të papunë pranë zyrave të punës. Pjesa më e madhe e tyre janë me arsim të mesëm, por janë edhe afro 7,000 të tjerë me arsim të lartë. Komunitetet fetare dalin një zëri kundër nismës për surrogacin dhe sterilizimin përmes një reagimi të përbashkët. Besimet fetare cilësojnë të papranueshëm draftin për shëndetin riprodhues dhe atë seksual. Drejtues të komuniteteve fetare i kërkojnë krerëve të shtetit pjesëmarrje në shqyrtimin e projekt ligjit, në të kundërt ai nuk duhet të kalojë në kuvend. Pesë komunitetet fetare në Shqipëri dalin një zëri kundër projekt ligjit për shëndetin riprodhues dhe seksual. Pasi morën kohë dhe shqyrtuan draftin e Ministrisë së Shëndetësisë, Këshilli ndërfetare cilëson të papranueshme dhe të dëmshme për familjen dhe shoqërinë shqiptare, ligjërimin e surrogacisë, të sterilizimit me dëshirë, lejimin e abortit deri në javën e 14, si dhe çështje të tjera që dëmtojnë konceptin e familjes. Me anë të këtij dokumenti, pas një pune disa ditore të grupit të punës të ndërtuar me të themelum mbrana e Këshillit ndërfetar të Shqipërisë, kemi paraqitur gjitha ankesat dhe rezervat tona në lidhje me këtë projekt ligj. Shumë elemente që përfshihen këtë projekt ligj janë totalisht të papranueshëm dhe në dëm të shoqërisë, në dëm të dinjitetit njerëzor. Këshilli ndërfetar i Shqipërisë, i përbërë nga 5 besimet fetare në vend dhe me kryetar kryepeshkopin Anastasian Ullatus, janë drejtuar zyrtarisht krerëve më të lartë të shtetit dhe avokatit të popullit. Besimet fetare në Shqipëri kërkojnë pjesëmarrjen e tyre në shqyrtimin e këtij drafti. Në të kundërt, ai duhet të rrihet nga diskutimi dhe të mos kalojë në kuvend. Nëpërmjet kësaj letre, duke paraqitur të gjitha argumentet e duhura juridike, shëndetësore, por edhe teologjike, Këshilli ndërfetar i Shqipërisë në emrin e gjithë krerëve të komuniteteve fetare kërkon revokimin, pra ndalimin e këtij ligji, pasi bëhet fjalë për shumë elemente të cilat janë vërtet në dëm të vendit tonë, të shoqërisë tonë, të komit tonë. Mjafton të referohemi nënave surrogate, sterilizimit apo abortit, të cilat në një farë mënyrë përmbajnë elementa vërtet shqetësuese dhe dëmshme për shëndetin e shoqërisë tonë edhe për shëndetin e kombit tonë. Projekt ligji për shëndetin riprodhues, i cili hap rrugë shtatzanisë surrogative përmes nënës vendësuese, krijimit të bankës së qelizave riprodhuese dhe dhurimit të tyre, lejimin e sterilizimit apo dhe abortit në javën e 14 të gruas shtatzën, është hedhur për konsultim publik. Kjo nisme Ministrisë së Shëndetësisë është kundërshtuar nga një grup mjekër specialistë të fushës, nga opozita, por goditja më e fortë tashmë erdhi nga besimet fetare në vend.
Akuzojnë kryeministrin e Shqipërisë pse po shkon në Athinë, por politikanët grek nuk rreshtin së vizituari minoritarët në Shqipëri. Këtë herë mbriti në Dropull kreu i opozitës greke, i cili gjithsesi u fokusua tek ato që i cilësoi problemet të minoritetit, duke shmangur komentet për amën nga territori shqiptar. Kryetari opozitës greke Syriza, Stefanos Kaselakis, zbriti në bashkinë minoritare të Dropullit në qarkun e Gjirokastrës. Ashtu si qeveria greke që nuk e ka pritur mirë takimin e Ramës me bashkëdhetarët shqiptar të dielën në Athinë, edhe politikani grek zgjodhi ta linte jashtë vëmendjes atë. Gjatë vizitës në zonën e Dropullit, Kaselakis, i shoqëruar edhe nga kryetari i bashkisë së Dropullit Dimitra Qtoli, vizituan shkollën dhe varrezat e ushtarëve grek. Në fund të takimeve, Kaselakis shprehu mbështetjen për minoritetin grek, i cili sipas tij në Shqipëri nuk është i mbështetur. Edhe në Dropull, në ellinikë etnikimi. Jemi këtu në Dropull, pranë minoritetit etnik grek, për të shprehur mbështetjen tonë pa kushte. Për ne është një çështje thellësisht kombëtare, dhe un jam djali i minoritetit dhe di mirë ç'do të thotë jesh grek jashtë Greqisë. Për më tepër që këtu flasim për një komunitet minoritar që ka nevoja të shumta për mbështetje nga politika. Diskutuam shumë çështje, dhe për atë të mbështetjes financiare për minoritetin që të mos jetë në nivel familjeje, por si e drejtë për çdo qytetar. Çështjet janë të shumta, por në asnjë rreth nuk do të politizohen apo të përvetësohen nga partitë të caktuara. Këto janë çështje me karakter kombëtar dhe ne si përfaqësues të politikës së Greqisë do të qëndrojmë të vendosur në mbështetje të helenizmit kudo që gjendet, e sidomos kur gjendet në kufit e vendit ton, atje ku kanë luftuar e kanë derdhur gjak grekët. Desha të shtoj për bashkëqytetarët grek këtu në bashkitë minoritare dhe në Himar, se nuk do ju harrojmë. Ota erhomasta në taktika diashtimata in epokhreosi mas os politia. Kaselakis zhvilloi edhe një takim me dyert të mbyllura me përfaqësues të biznesit në zonën e Dropullit. NATO duhet të jetë më i fortë dhe të shpenzojë më shumë përballë një bote gjithmonë më të rrezikshme, këtë e tha sekretari i punëve të jashtme në Britaninë e Madhe David Cameron, që u kërkoi aleatëve të rrisin në 2.5% shpenzimet për mbrojtjen. Ai tha se perëndimi po testohej nga Irani, Rusia dhe Kina. Sekretari për punët e jashtme në Britaninë e Madhe David Cameron i bëri thirrje partnerëve të NATO-s të fillojnë të shpenzojnë 2.5% të prodhimit të brendshëm bruto për mbrojtjen, gjatë një fjalimi të rëndësishëm ku kërkoi një qasje më muskuloze të politikës së jashtme perëndimore. Ai tha se aleanca duhet të jetë më e fortë përballë atyre që i cilësoi si rreziqet më të mëdha që bota ka njohur. Sipas tij, perëndimi po testohej nga Irani, Rusia dhe Kina, që siç tha, nuk duheshin lejuar të përcaktonin të ardhmen e tyre. Jemi në një betejë vullneti. Duhet t'i provojmë kundërshtarëve tanë se janë gabim. Në samitin e ardhshëm të NATO-s, aleatët duhet të përmbushin zotimin për të shpenzuar 2% të GDP-së në mbrojtje, duke caktuar një target të ri prej 2.5%. Shefi i diplomacisë së Londrës tha se shtetet nuk po nxirrnin mësime nga lufta e plotë e Rusisë në Ukrainë, e nisur 2 vite më parë. Nëse agresioni rus na mëson diçka, është se duke vepruar pak dhe me vonesë, e fuqi zonë agresorin. Kjo nuk duhet të vazhdoj, duhet të tregohemi më të fort. Sa i përket luftës kundër Hamasit në Gaza, Cameron u përpoq të veçonte mbështetjen britanike nga ajo e SBA-s, duke thënë se sistemi dhe shkalla e furnizimeve me armë ndaj Izraelit ndryshon nga ajo e Washingtonit, sipas tij është më reduktuar dhe kryhet në mbikëqyrjen e politikave strikte. Izraeli ka marrë një paralajmërim të fortë nga ana e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden. Në rast të një inkursioni total në Rafah, Washingtoni do të ndërpresë furnizimet me municione. Reagimi Biden shënon përplasjen e parë publike midis SBA-ve dhe Izraelit. Kjo e fundit ka shprehur zhgënjim për deklaratat e Joe Biden. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden ka paralajmëruar për herë të parë Izraelin se do të ndërpres furnizimin me municione nëse ky fundit nis një operacion të madh toksor në qytetin Rafah të Ripit të Gazës. Në një intervistë për CNN ai pranon se armët amerikane janë përdorur për të vrarë civil në Gaza. E kam bërë të qartë se nëse ata shkojnë në Rafah, unë do të ndërpres furnizimet me armë që janë përdorur historikisht nga Izraeli. Ne do të vazhdojmë të sigurohemi që Izraeli të jetë i sigurt për sa i përket kupolës së hekur dhe aftësisë së tij për t'u përgjigjur sulmeve, si ato të ardhura nga lindja e mesme kohët e fundit.
por është thjesht e gabuar. Ne nuk do të dërgojmë armët dhe predat e artilerisë që janë përdorur më parë. Biden vuri në dukje se ka paralajmëruar Netanyahu-n për rreziqet e ngecjes në Gaza, duke bërë paralele me përvojën amerikane në Afganistan dhe Irak. I thash Bibit, mos bëj të njëjtin gabim që bëm në Afganistan dhe Irak. Ne donim të kapnim Bin Ladenin. Ne do t'ju ndihmojmë të kapnim Sinwar. Ka pasur kuptim të merrje Bin Laden. Nuk kishte kuptim të përpiqeshim të bashkonim me Afganistanin. Nuk kishte kuptim për mendimin tim të angazhohesha në mendimin se në Irak ata kishin armë bërthamore. Izraeli ka shprehur zhgënjim për deklaratat e Biden duke i rikujtuar shefit të shtëpisë së bardhë zgjedhjet e nëntorit dhe mundësinë që ai të humbasë mbështetjen e lobit hebre. Pavarësisht kundërshtimit të fortë të Shëbas, Netanyahu duket i gatshëm të kryejë një pushtim në shkallë të gjerë të Rafahut. Gjatë 24 orëve të fundit ushtria izraelite tha se kishte sulmuar objektivat terroriste të Hamasit në qendër të Ripit të Gazës. Mediat izraelite flasin për një sulm mjaft të madh toksor në zonën e korridorit Netzarim. Këtë përfundojmë dhe ditarin e pasdites, unë ju falenderoj që na ndoqët, për të tjera zhvillime na ndiqni në faqen tonë të internetit adysjenen.com. Bashkë rikthehemi sërish nesër në orën 17:00.